Si ya no puedo ver, porque Dios me hizo querer para hacerme sufrir más. Siempre fuiste la razón de mi existir. Adorarte para mí fue religión. En tus besos yo encontraba el amor que me brindaba, el calor de tu pasión. Es la historia de un amor como no hay otro igual, que me hizo comprender todo el bien, todo el mal, que le dio luz a mi vida, apagándola después. Ay, qué noche tan oscura, sin tu amor no me vivré. Ya no estás más a mi lado, corazón. Me hizo quererte para hacerme sufrir más. Es la historia de un amor como no hay otro igual, que me hizo comprender a mi vida, apagándola después. Ay, qué vida tan oscura, sin tu amor no viviré. Ya no estás más a mi lado, corazón, en el alma solo tengo soledad. Y si ya no puedo verte, porque Dios me hizo quererte hacerme sufrir más. Përshëndetje, përshëndetje të gjithëve dhe mirë se erdhët në katër stinet. E nisim këtë mbrëmje me një të ftuar shumë të veçantë. Ajo është një nga vajzat më të bukura të Shqipërisë dhe me siguri një ndër prezantueset më të dashura për publikun në për ekranin shqiptar. Le të njihemi me katër stinet e saj, zonja dhe zotrin, Hygerta Sako. Përshëndetje. Kënaqësi. Mirë se erdhën. Kënaqësi dhe për ne të jemi në studio dhe të njohim kështu nga afër, edhe pse jemi mësuar të shohim së fundmi në ekranin e televizionit shqiptar tashmë për disa vite. Se si më parë asnjëherë nga afër, se me Marcelën jemi parë. Jo, bashkë jemi parë, jemi parë. Me mua me siguri, madje kemi përzgjedhur dhe këngë sonte të bukura, se ç'ishte edhe kjo Historia de un amor, që është shumë e dashur për mua, realisht është një nga këngët më të bukura dashurisë sipas meje. Tani të kujton ndonjë Historia de un amor apo? Jo. Nuk është se më kujton ndonjë histori, po unë e kam me të ngjitur. Kur më ngjit diçka, domethënë e dua deri në fund, dhe kjo është një këngë që sapo e kam dëgjuar që e vogël, të kënduar edhe nga Julio Iglesias. Më ka ngjitur edhe e kam shumë pranë zemrës, për më tepër që Spanjën edhe spanjishtën e dua shumë, më pëlqen se tingëllon. Edhe pse nuk je tifoze me Spanjën, me siguri. Jam pas Italisë. Mbas Italisë me Spanjën. Domethënë opsioni i dytë është Spanja. Ke pasur sezon të vështirë në fakt, sepse ky vit ka qenë ka përkuar edhe me Europianin, kështu që komplimentojmë për gjithë ato mbrëmje që ne kemi mbajtur të gëzduar me emisionin tënd dhe kemi ndjekur emocione. Faleminderit. Me siguri një nga emisionet më të ndjekura nga i gjithë publiku, sepse jo vetëm në vetvete sporti, por mbi gjithë edhe mënyra se si Hygerta e mban gjallë në e kanë kthyer në spektakël dhe spektaklin. Realisht e dua futbollin dhe e bëj me shumë dëshirë. Për më tepër në rastet të këtij lloji, siç ishte edhe botërori më përpara apo edhe këtë evropian, mundohemi që t'i japim pak edhe nota humori dhe nota spektakli, që të ketë edhe argëtim, jo vetëm futboll. Edhe jam shumë e lumtur që ja kemi dalë, edhe e kemi patur publikun me vete. Në cilën stin të gjejmë sot? Në verë, unë jam gjithmonë në verë. Dimri nuk e dua fare. Kështu që diell të plot. Diell, vetëm diell. Megjithëse që na mbeten 3 stinë të tjera për zbuluar për Hygertën, ëh, meqense jeni në verë, na duhet të zbulojmë. Fakt ka shumë stinë të fshehura, po unë mundohem të paraqes vetëm diellin, vetëm verën. Do të shohim atëherë se si do të shkojmë me stinët e Hygertës. Do të fillojmë me katër emra shumë të rëndësishëm për ty, emra që ti vetë ke përzgjedhur për të folur për ta sot. Do ta nisim me të parin. Anaïs është vajza ime. Vetëm që jam shumë e lumtur që e kam, që nga dita e parë që kam mësuar që do të ishte vajzë. Vetëm është një lumturi në jetën time, më jep dashuri edhe kënaqësi çdo ditë.
dhe realisht është motivi i jetës time, kështu që unë do t'i thoja faleminderit që je në jetën time, edhe do t'isha e gatshme të bëja çfarë do lloj sakrifice vetëm që ajo të jetë e lumtur. Kam përshtypjen ka sjell diell në jetën tënde. Shumë diell. Për më tepër që është një vajzë që gjithmonë më dhuron momente shumë të veçanta, realisht. Dhe tani sa vjeç është? Mbush 15 në tetar. Në imami ka që re, unë dhe kësha thëmë kur. Nuk do ma priste kur mëndje që vajza i gërtës është 15 vjeqë. Ka lindur në 2006. Do ma thënë nuk ma pret mëndje kur të shohë ty që ke një vajzë 15 vjeqë. Dhe vazhdo në betesh në super form, je gjithmonë shumë. Faleminderit, faleminderit. E ndjek mami në ekran? Fare. Jo. Që ditërish, kur ka qënë me vogël edhe bënd edhe në dalje televizive me mua ose vinte kur e merja unë në një koncert, në një emision për shumut. Ta një që ka yrë në fazën adoleshencës, nuk shë asë një emision të imin. Nuk i përqenë kjo fushka, ato fushat e veta që i përqenë edhe nuk është është interesuar për këtë botën e televizionit. Ma dje, edhe kur del për shumull rasti edhe në shkollë edhe me shoqërim që mund përmëndet emri im, do me thënë në bobo, të lutem ose mos poston në Instagram, se kam siklet, do me thënë shokët shoqët që e vajza e Gertës. Do të ruaj një loj anonimitet. Anonimitet, nuk e dip se ka këtë, do me thënë, ose kjo ideja, do me thënë që mos tjetë në nëhije në mamit, do me thënë do të kryoj personalitetin e saj që është ajo edhe. Dhe më pëlqenë, realisht më pëlqenë. Shkojmë tani në një tjetër emër, ose më mirë, në dy emra. Rina dhe Pandi është mami dhe babi im. Babi nuk jeton më. U nda nga jeta vitin e shkuar. Unë gjithmonë kështu i kam thirrur Rina dhe Pandi, sepse janë njohur që 14 vjeç dhe domethënë një jetë e tërë së bashku. Por realisht dy persona vërtet special që kanë ndenjur pranë gjithmonë në çdo moment, në momente lumturie, në momente zhgënjimi, në momente të hidhura që kanë pasur në jetë. Dy njerëz që kanë falur dashuri pa kushte dhe që i kanë patur mbështetjen më të madhe në jetën time. Kështu që janë realisht shumë special, babi më mungon shumë. Për më tepër që ashtu si iku, më dhe në mënyrë të papritur, e vuajt a shumë, aq më tepër që ndroj jetë dy ditë për pare se të futeshim në karantinë, dhe unë kam kaluar një periudhë realisht shumë të vështirë, sepse isha vetëm me ti me më edhe me vajzën, dhe nuk kishim mundësi që të kishim njerëz afër, dhe dhimbja ishte akoma më e madhe. Kam përjetuar një periudhë vërtet shumë të keqe, shumë të vështirë, por e kam pranë. E di që më mbron, e di që është aty. Mamin, sigurisht e kam akoma dhe është një nga njerëzit që më fal shumë, po themi, momente konflikti. Në ditë po më fal shumë dashuri. Janë dy njerëz, realisht jam me fat që kam dy prindër të tillë. Teksa ishim duke u bërë gati së bashku me Gertën, e pyeta këtë pasionin për sportin. Tha e kam që e vogël, që në fëmijëri. Tani është falë edhe Zeti Pandit që... Babi në Durrës na blente bileta për çfarë do lloj ndeshje që mund të ishte, futboll, që mund të ishte volejboll, basketboll, qitje kam parë, not, kudo ku kishte sport, aktivitete sportive, babi gjithmonë do mundohet na gjende bileta nga njëherë dhe me mix, atëherë nuk ishte kaq kollaj. Dhe un kam përjetuar emocione shumë të mëdha. Në futboll në stadium të Durrësit kam qenë diku që 4-5 vjeç. Edhe gjatë gjithë kohës i kemi përjetuar këto kampionate botërore, kampionate evropiane, edhe kampionate të ndryshme, ajsa kishë mundësin atë kohë për të parë, por gjithmonë ma ka futur këtë dashurin për sportin, dhe tani vonë, kur bëja dhe emisionet sportive, më kishte në vënd të djalit. Më thënë që shikoni futbol bashk, edhe gjithmonë këto muabetet e futbolit ishin zinin në momentet tona, edhe më mungon shumë, realisht më mungon shumë. Po për posë kësaj pjesë për të parë sport, ti vetë, a ke ushtruar në njerë sport, një fill, përveç pakatë? Unë kam qënë diku në klasë të 5 qitëse, kam filluar diçka, po ishte poligoni shumë larkë nga shpia edhe ishte periuda që nuk... Në kërkonë që të thëtë godasi i Gerta? Po, kam ishë njëtë shumë të mirë. Pastaj jam futur në volejbol në klasë të 7, por nga dashuria dhe pasioni që më rëmbeu për volejbolin, rash nga mësimet, edhe mami më kapi përveshje dhe thaske për të shkuar më, edhe nuk ja falë që më hoqi.
Dhe këto, domethënë nuk është se kam bërë ndonjë sport tjetër. Më pëlqen. Voleybolli vazhdon luaj dhe tani vazhdoj luaj. Lexojmë një tjetër emër në ekran. Mirela është motra. Ne jemi tre fëmijë, është vllai i pari, Berti, është Mirela, pastaj jam unë. Po Lela, siç e them unë, është si thua, një nga që kemi 8 vjet diferencë, edhe gjithmonë kam ndenjur me të shumë afër. Edhe kur ishte për shembull në gjimnazun, isha shumë e vogël, më merrte me vete, rria dëgjoja muhabetet e të rriturave, kisha shumë dëshirë. Dhe gjithmonë e kam si një ëngjël mbrojtës. Domethënë në çdo moment të vështirë, në çdo moment sikletshëm, edhe momentet dushme pa diskutim, po sidomos në këto momente është aty. Domethënë është sikur po të marr atë në telefon, të bisedoj pak sikur qetësohem, sikur shkarkohem. Edhe realisht është një mund të ne jemi tre fëmijë, po ajo është pa diskutim më specialja nga ne. Është realisht një njerëz shumë special. A ka qenë ajo më protektivja nga fëmijët që ju mbronte? Jo, në fakt edhe vllai, madje shumë njerëz qeshin kur tregoj historitë e plazhit, sepse vllai me shoqërinë, domethënë vllai është 13 vjet më i madh. Unë jam e vogla fare. Dhe me shoqërinë e vet merrnin motrat, kushërira, domethënë nuk ishin kështu si grupi çunave që do shkojmë vetëm, por gjithmonë ishim tre çadra me shumë njerëz aty brenda. Edhe un kam mësuar që e vogël shah, tavull, peskaç, gjithë tavolinave. Domethënë gjithë lojrat që bëheshin në plazh vetëm futbolli, jo. Vetëm atë nuk kam luajtur kurrë, voleybollin po e po në plazh. Kështu që edhe ai ka qenë shumë protektiv, madje më plotëson edhe ato dëshirat që kisha, nëse unë doja shumë librin kur kam qenë e vogël, edhe tani po. E vogël isha, më thënë, në çdo vend, edhe kur haja bukë isha me një libër në dorë. Edhe ishte inxhinier në Burrell. Po në Burrell, si duket, nuk ishin të interesuar për librat, edhe mbaj mend që sa herë vinte nga Burrelli më sillte ndonjë libër dhe më solli Aventurat e Tom Sawyerit me kapak kartoni që ishte gjë shumë e çuditshme, nuk e gjeje kollaj. Madje akoma duhet ta kem në bibliotekë. Dhe gjithmonë kjo lumturia, domethënë sa herë vinte sepse do më sillte ndonjë libër. Ka bërë dhurat shumë të çmuar Aventurat e Tom Sawyerit. Shumë të çmuar realisht. Mbetet edhe një emër tjetër. Po. Një emër i rëndësishëm për Hygertën. Alqi. Alqi Boshnjaku, në fakt. Sepse tekst shkruesi e njohur, i gjithë publiku e njeh. Alqi ishte ai që më kapi në rrugë në vitin 97 edhe më ftoi për herë të parë për të prezantuar këngë Testinës. Dhe më pas edhe për festivalin e vitit 97, festivalin e këngës së bashku me Zhani Cikon, kështu që në një farë mënyre ishte ai i pari që besoi tek unë, që më futi në këtë rrugë. Apo jo, në 94. Unë jam shpallur në 95-ën. Në 97-ën më propozoi Alqi që të bëja këngë Testinës, edhe në një farë mënyre ishin këto dy koncert dhe festival që tregojnë në një farë mënyre që bëja për këtë punë. Dhe unë gjithmonë do jem mirënjohëse, edhe pse ai prej vitesh nuk jeton më, por unë nuk e di pse e kam si një person vërtet shumë të veçantë, edhe gjithmonë e përsëris që do jem mirënjohëse gjithë jetën që në një farë mënyre u bë sebepi në thonjza që unë tani se këtë rrugë që e doja kaj shumë, po, fix më dha mundësin dhe jam realisht mirë njohëse. Nëse nuk do kishë rastisur Alqi Boshnjakun? Nuk e ti që farë mund kishtë ndoj. Ishin dy vjetë që, të them të vitet të vështira, ishte vetëm radio televizioni shqiptar, nuk është se kisha pasur ndonjë, po themi ofertë ose ndonjë propozim ose ndonjë afrim, sepse unë tek Miss Albania për këtë u futa. Unë televizionin doja, nuk më interesonte fare pjesa e kurorës të dilte si të dilte. Dhe deri në 97 nuk isha bërë akoma asgjë dhe ndihesha pak e zhgënjur. Prandaj i jam mirënjohëse Alqit që më dha këtë mundësi. Kanë qenë kohë të tjera, nuk ekzistonte interneti, rrjetet sociale, jo, ku ti mund të shpërfaqe qoftë edhe ndonjë pjesë talentit tënd që të bie në sy apo të kishe shumë followers. Se tani kohët kanë ndryshuar dhe janë pak më ndryshe, ke shumë mundësi, ke shumë televizione, ke shumë mediume që ti mund të biesh në sy, kurse atëherë ishte vetëm një televizion, ishin disa personazhe që kishin ca gjëra në dorë që në qoftë se nuk bie në sy ose nuk dëshironin, ishte shumë e vështirë që të dilje mbi ujë. Dhe unë gjëra se të komplimentoj se ke thyer mitin e vajzave të bukur apo të niceve, siç i quajmë, sepse ndodh tani për shembull nuk e marrin vesh kush shpallet Miss Shqipëria, kush shpallet Miss Albania. Atëherë kemi qenë shumë të fokusuar për t'i parë dhe për t'i mbajtur mend miset. Po sepse ishte vetëm një televizion. Ishin vetëm disa evente të mëdha në vit. Ishin këngë Testinës ose kur vjen pranvera që quhej më përpara, ishte festivali Miss Albania. Këto ishin po themi eventet artistike të mëdha dhe vetëm në një televizion çfarë do shikonin njerëzit. Domethënë ishte vëmendja shumë e madhe.
Pastaj, kjo pjesa e vajzës së bukur, po që s'është dhe e zyuar, ndoshta unë pata mundësin që duke qënë në ekran, ta të rëgoj vetën që kam edhe cilësit të tjera. Po vajzat të tjera, për shumë mund të kemë përzjedhur profesionet të tjera. Të gjitha kujtimet që ne kemi me sigurik, lidhen edhe me vëndet. Shqy që shojmë tani 4 vënde, dhe shojmë se cilat kujtime në cojnë në këto vënde. I pari që në ka qyteti Durrësit. Durrësit, qyteti im i fëmijërisë edhe i adoleshencës. Mua në fakt më quajnë Durrësake, po unë realisht nuk jam Durrësake. Me origjinë jam nga Vlora, por Durrësi është një qytet shumë i dashur për mua, që unë kam kaluar vite shumë të bukura, ashtu si çka qenë dikur. Dhe kam shumë nostalgji, sepse kam ndryshuar shumë. Në shumë vënde nuk e gjej më vete, nuk i gjej ato vënde që shëtisni më përpara. Nga Durrësi vjetë praktikisht s'ka ngelur? Nuk ka ngelur asgjë. Edhe në plazh, për shembull, që ne e njihni me pëllëm, nga Gipja ose Teuta që quhej deri në Plepa, ku arrinte autobusi, se s'kishte ku shkoje më tej. Unë e njihja me pëllëm, kurse tani po të shkoje, për shembull, humb, nuk e di ku jam. Në një pikë takim. Dhe realisht më dhëm shumë që shkoj në Durrës edhe nuk gjej ato vëndet e mija të preferuara, ato vëndet që unë kam pasur nostalgia të Shatërvani në mes të sheshit, ku punim fotografi dikur. Madje e kam thënë që shkoj rallë në Durrës në një intervjist televizive dhe e kish kuptuan dhe usullën të gjithë që si e braktisë e Durrësin. Po në fakt, unë e kam thjeshtë dhimbje, sepse nuk e gjej më ato Durrës të bukur, si që ka qënë dikur. Edhe më mungon shumë. Cila ka qënë pika jote e Durrësit për të arratisur, pra ose kur për shumë në një moment që ke dashu të reflektosh me vetën, ose kur ke qënë e mërzitur, ose dhe e gëzuar. Te Volga. Te Volga. Se Durrësit ka shumë... Kanë qënë ca kolona, ka qënë një poqe e madhe, aty uleshim të bordura, edhe plash nuk bënim do të atje, sepse ishte me shumë leshterik, po aty rinim edhe gjenim, po themi, atë qetësin. Te Volga mund shkosh prapë, sot, se vazhdojmë në betës të ditore. Shumë larga saj që kam parë dikur. Por përmëndi pak më përpara që origina në vërtet e familjes është nga Vlora. Që shkojmë tani në qytetin e Vlorës, dhe cilat kujtime... Vlora pasaj është, nuk ditë që farë të themë, është dashuri. Vlora është, përveç e qyteti ime origines, është qyteti ku në kaloja gjithë pushimet verore, ku shkoja tek gjyshja, është aji vëndi, ajo është fia përdese me bachen, me gjithë frutat, me rushin të gjitha varieteteve, atë magjen që lanim robat, apo që lashim dhe ne fëmijët, një lagje e vogël në skel të Vlorës, që unë kam kujtime të jashtë zakonshme. Edhe plajin e bënim shumë afer, sepse në ndante vetëm një rrugicë shumë e shkurtër tek Gjironi, thoshin ose tek Aulona, afer portit, edhe ku gërmoni peshkagurët, gërthjet, si që thonë, nga foret e vogla. Kam shumë kujtimet bukura dhe shkoj shpesh në Vlorë, edhe rikthem me shumë kënajsi, sa herë ka mundësi. Është një qytet që dua jashtë zakonisht shumë. Si ka qënë Hygerta si vajzë e vogël, si fëmi? Qamaroke e të mërshme. Dhe me dhe në shpesh herë largohesha, me zorë më gjenin. Ma dje në Vlorë kam një histori se kam qënë shumë e vogël. Baja mëndë që kishim hypur në autobus nga skela për të shkuar në Ujtëftot, lartë. Jo në Ujtëftot, më falë, në Shesht Flamurit. Edhe para se të shkonim në plazh, më lidheshim gjithë tek lagje dhe luanim letra. Luanin letra, se unë isha shumë e vogël. Kurse kishte mëndje në askush, unë marë rrugën, sepse ishte shumë afer, dhe shkoj tek autobuzi, sepse aty më baja mund që këshim hypur në autobuz, dhe më ka gjetur një policë tek rota autobuzit, gati për të hypur, 3 vjeqe duhet kem qënë, dhe më pas ka gjithë ishe shpërndarë, po më kërkoni, më gjithi motra. Mirë, shkojmë në një tjetër të shme lokacion? Që i bje tjetë edhe shtëpia, ku ne jemi sot? Po, është shtëpia ime prej 13 vjetësh, sigurisht që kam patur edhe bashkëpunimet të tjera më parë me produksionet të ndryshme, por tashmë prej 13 vjetësh është kjo shtëpia ime. Është një televizion që unë e dua shumë, sepse kam qënë aty që në momentet e para, që në 97-ën, kam parë shumë breza, shumë profesionist, dhe më dhe që të mbushin moshën, që të dalin në pension, kam kujtime shumë të bukura, dhe mbi gjitha, nuk e di se çka një, si të thuash, një aroma ato, koridoret ato, edhe obori, nuk e di se që më jep një ndjesit, të mamë si kur jam në shtëpi. Edhe realisht ndjehem shumë mirë në këtë televizion, dhe them pa diskutim që sa do të ecin televizionet e tjera për para, radio televizionet shqiptarë është nëna.
Pastaj janë të... Nënat gjithave, pastaj janë fëmijë, degët. Po, Shkodra? Shkodra që është nga... Shkodra është... Një qytet që e dua shumë, më pëlqen humori, më pëlqen muzika, më pëlqen e folura, dialekti, ja dua shumë, po më pëlqen Shiroka, e Zogaj. Në Velipoj nuk kam qënë. Ska qënë? Ja. Por realisht është një qytet që nuk e di pse më jep shumë dashuri. Unë kam qenë në shumë qytete të tjera, edhe në Korçë për shembull ose Saranda që është qyteti i origjinës si me moje. Dhe kam dhe kujtime shumë Sarandë, por nuk e di pse Shkodra më jep shumë ndjesi. Domethënë ja dua shumë. Realisht është një djep i futbollit. Domethënë në Shkodër nuk e di, sikur është talent në çfarëdo lloj fushë, edhe kjo më duket shumë speciale për Shkodrën. Në fakt, nëse do t'i shohësh të gjitha në një, nëse do të vitë një turist për herë të parë, mjafton ta çosh në Shkodër, në të gjitha zonat përreth dhe pothuajse e ka njohur komplet Shqipërinë, të jetë mundi të gjitha. E kuptove Francë, po të lavdërojnë Shkodrën më? Shkodër më naqe. Francën e Shkodër lotse. Kemi nga Shkodra, nga qyteti i bukur i Shkodrës. Shkojmë tani në katër foto. Katër momente, të themi kështu të ngrira që kujtojnë diçka. Kjo është një foto me Timat, është dasma e vllajit në vitin 94, unë jam 17 vjeç. Siç e thash, unë isha e përkëdhelura e babit. Isha gjithmonë pranë tij, edhe gjithmonë më ka mbajtur afër, madje edhe kur bënin dikur këto koncertet artistike midis reparteve, sepse Imat ka qenë ushtarak. Bënin koncerte artistike me konkurse, për shembull, midis reparteve të ndryshme, edhe gjithmonë unë isha aty duke kënduar ndonjë këngë, ndonjë gjë. Domethënë në repartin që kishte në Plepa, mbaj mend që kaloja shumë kohë sepse e kishte kthyer në një vend shumë të bukur me kashtore ku mund të rrinin në hije, me shatërvan në mes të repartit, me fush futbolli, basketbolli dhe në repartin e Timatit, dhe unë e them me shumë krenari, që nuk hani si që ishte zakonisht fasule dhe oris, po hani të gjithë zarzavatet e mundshme apo frutat e mundshme, sepse i kishte bërë fiks një oaz ku... Që mund jetoje i lumtur, i gëzuar. Unë mbaj mend lulet e kumbullës që ishin kaq të mëdha, të bardha, për shkakun kur kthehesha në shtëpi, që i merja gjithmonë me vete, mbaj mend ato se ishte kundër ajror. Edhe ishin disa këtë tip mitraloza të gjatë, po që dhe rrotulloheshe me dylbi, dhe unë kaloja shumë kohë atje. Më dhënë, unë isha gjatë gjithë kohës me babit, më dhënë, edhe kur më shëtiste, më dhënë, kaloja jashtë zakonisht e vogla e babit. Dhe kështu ka qënë gjithmonë, ka qënë një njeri që unë daja shumë, e kisha kritikun më të madhë për çdo gjë, dhe realisht më mungon shumë. Po kjo është një foto që unë ne dua shumë, realisht, është e të rëgonë, më thënë, ajo kryzimi duarve, aji përqafim, qëfar lidhje kam pasur me Tima. Kemi përmendur pak më përpara nisjen, si nisi gjithçka, përsa e përket karrierës, nisi nga një konkurim bukurie. Po. Miss Albania në vitin 95, unë nuk isha ndërmend fare të merja pjesë, edhe mbaj mend që më kapi Mariana Eski, stiliste e njohur, në rrugë, duke shkuar për në shkollë, sa kisha filluar studente në frëngjisht, edhe tha pse s'vjen etj. Dhe unë nuk doja, në fakt, pas një zhgënjimi tek Miss Durrësi, që ta them hapur. Dhe ishte motra, familja që pse jo, ku i dihet, a ke qenë televizionin, mund të shohi dikush, mund të kesh një njohje më shumë. Edhe më mbushën mendjen në një farë mënyre, ok, hajt, po e provoj. Dhe realisht nuk e prisja fare që mund të shkonte deri në atë pikë sa mund të fitoja edhe kurorën. Për mua ishte thjesht një trampolin, si të kisha mundësi që të futesha në televizion, se kjo ishte ajo ëndra ime e madhe. Por nga njëherë është, sikur është nata ose momenti që të ndryqon ylli dhe është momenti ytë. Si mund të ishte ndryshe, shiko që farë ju i dukur që vajzë. A e mbanë mëndë për shumë, sepse gjithmonë e momenti është epik për gjitha vajzat e niseve. Unë e kam të frikshë. Që u drejtohet mikrofoni dhe thonë një fjallë për të shpallet të kurora. Mbanë mëndë se që farë këtë thënë? Baj mënd, jo, vetëm nga ka pyet Ardi Gjebre nga ka pyetur për emrat. A, për emrat, se zakonisht vetëm në dyshe, jo, unë kam thënë, unë e baj mënd dhe qëfar kam thënë, po në 12 finalistet,
kam thënë marr pjesë në këtë spektakël për dy arsye. E para sepse dua të nderoj Durrësin, e cili është një qytet bukuroshësh. Jo, këtë kam thënë të dytën. sepse e konsideroj një urë për të hedhur në botën e televizionit dhe sepse dua të nderoj Durrësin, i cili është një qytet bukuroshësh. Kjo ishte shpreha ime. Kurse prezantimi ishte akoma më i bukur që bëni me video. Aty gjeta një shprehje nga filmin Në çdo stin, me bukuroshën e Durrësit. E thash, dikush po thoshte që gjithë vajzat e Durrësit janë të bukura. Mendoj se ka ardhur koha të kalohet në emra të përveçëm, quhemi Gerda Sako. Ishte vërtet shumë e gjetur ajo. E ke regjistrimin e konkursit? E kam në një kaset VHS, me thënë të drejtën. Që gjirohet kështu me stilë lapsë. Dhe kam parë shumë herë. Çfarë impresioni, çfarë ndjesie të jep kur shef veten kaq të vogël, kaq të re, me siguri edhe kam qenë shumë naive, nuk e prisja fare, më shumë e kam shijuar atë spektakël sesa pretendoja ndonjë gjë. Mora çmimin Miss Press, sepse në atë vit ishin vetëm dy çmime, Miss Albania dhe Miss Press, që ishte nga një juri më vete e gazetarëve. Dhe fitova çmimin Miss Press nga juria e gazetarëve, dhe isha shumë e lumtur. Futa edhe 12 finalistët pastaj, për mua ishte gjithçka çfarë doja dhe nuk më interesonte më shumë. Më pas edhe në pesqe dhe zakonisht mendoja që e pesta, e katërta, e treta, do më dhënë asë që më shkonte në përmënd se mund të vdilja e para, po kam qënë zjedhja e këti zotris tu, Pierre Cardin, i cili nuk e di pse mendoj që unë isha e duhura, do shta i kujtova pak edhe Lucia Bozen që i ka patur një feeling dikur. Kemi qënë në Francë, po në Paris, dy javë, në Musafirët, Pierre Cardin, kemi marrë pjesë në shumë evente, gjëra vërtet shumë të bukura që unë i ruaj me shumë nostalgji, por që është ky personi që në një farë mënyre u bë si thua ai kumbari i asaj mbrëmje. Jo, nuk është pak fare. Nga emrat të shuar të modës në nivel të kombëtar. Dhe unë realisht kur është ka dalë fotoja ime, kam një reagim që ndoshta mund të quhet reagimi më si ta them unë, epik. Fjalë epik në historinë e miseve, sepse kam bërtitur në një mënyrë të frikshme, sepse fytyra është përfituruar komplet nga habia. Kështu ndodh kur nuk e pret vërtet, se kur e pret fillon të interpretosh. Realisht, më thënë, nuk mendoja realisht që mund të fitoja, kështu që ishte një surprizë shumë e madhe. Por realisht është një kujtim shumë i bukur që në një farë mënyrë ndryshoi jetën time, kështu që kjo foto ka shumë vlerë dhe tregon shumë për jetën time. Dhe ke patur një kumbar me vërtet fatësielle, sepse Pierre Cardin është po i njëjti stilist i cili solli fat edhe një grupit legjendar që ishte Beatles, ishte ai që i vesh i bukur që të krijonin ata stil të veçantë. Një foto tjetër tashmë, e cila është një foto e një personazhi me siguri shumë të dashur. Kjo është ekografia e vajzës time, Anais, tush 4 muajsh e gjysmë, kur unë zbulova edhe që do të ishte vajzë. Gjithmonë kam dashur vajzë, madje edhe sikur të bëja 5 fëmijë, 5 vajza do doja, nuk e di pse kam një dashuri shumë të madhe për vajzat. Edhe i kisha gjetur dhe emrin, madje në një parfumerim, ishte një parfum Anais i Kasharelit. Dhe unë isha 2 muajsh e gjysmë në atë moment, do bleja një parfum, është sikur të godet ajo dhe thua kjo është. Thënë edhe nuk e kam diskutuar asnjëherë më pas emrin. Dhe realisht kjo është fotoja e saj e parë në një farë mënyre që për mua ka shumë vlerë. Edhe më kujton në një farë mënyre të gjithë ato vite, gjithë ato momente të bukura që kam kaluar më pas. Kjo është zanafila. Basi lindi me siguri kur i këndira Romën, s'ka pasur dojë fare me parfumin e Kasharelit. Ka qenë e çuditshme sepse ma kishin vënë pranë në një krevat me ato rrobat e para. Edhe shikoja dhe thoja, të me dhenë, kjo është vajza ime, sepse kryon atë imaginatën të ndë se si mund tjetë, dhe pastaj përbalesh me realitetin, të me dhenë, kjo është. Edhe kam patur, të me dhenë, nuk e di se sa momente rria e vështroja, të me dhenë, që kjo është vajza, po është, unë nuk më intereson fare, të me dhenë, bukuria, nuk më intereson fare, të me dhenë, suksesi, notat e mira, për mua e rëndësishme është, këtë shëndet, jetë njeri mirë, falë pozitivitet, edhe ajo i ka dhe unë jam shumë e lumtur për këtë pjesë. Një tjetër foto është një foto e... Kjo është një selfie që unë kam bërë ditën e parë që kam filluar të prezentoj emisionin sportiv Ëndër Kuqezi, para 7 vjetësh. Kjo ishte zanafila e një
periudhe të gjatë që unë do të merresha me sport, edhe për mua ka shumë kuptim sepse është fillimi i një periudhe shumë të gjatë me shumë emocione. Një periudhë që unë kam përjetuar shumë kënaqësi, edhe shumë suksese. Dhe realisht kjo është një foto ikonike, sepse është momenti i parë. Realisht më ngjall shumë kujtime. Kjo më vjen kur dëgjon dhe analizat e tua mbi sportin, sepse ka prezantues që ndoshta marrin përsi për bëjnë një emision, por nuk e njohin në thelb. Duke marrë parasysh ato që na tregove pak më parë që ke qenë shumë e lidhur gjatë gjithë fëmijërisë. Po, është botërori më i parë që në 86 kur ka fituar Argentina në Meksik. Domethënë imagjino sa kam parë edhe sa kam përjetuar. Edhe jo vetëm botërori europian, nuk lija. Ndjek, tani ndoshta pak më pak sepse janë shumë kampionate, ka shumë ndeshje për të parë edhe mundohem të shoh ato ndeshjet më të forta ose më pikante. Ai shikon ndeshje që shikohen zakonisht me birra me patatina apo je jo, pak. Jo, birra dhe patatina jo, po me mua nuk shihet futboll sepse po bëra tifo për një ekip jam e padurueshme. Jam shumë emotive, shumë eksklamative, edhe është bëhe me e bezdisur. Në fakt gjatë europianit për kë ke bërë më shumë tifo? Un jam tifoze italis, në familjen time janë gjithë me Brazilin. Do me dhe që nga babi, vllai, motra, mirë po në kur zhvillua botërori në Itali, në vitin 90, nuk e di pse, ndoshta nga që bëj në Itali, nuk e di pse rash në dashuri me Italin, edhe pse gjithë familja bënte tifo për Brazilin, edhe që atëherë nuk e kam braktisur më dhe realisht e dua shumë atë fanell. Dhe lexon dhe libra shumë bukur, po unë nuk e di që ti përktheje mbi gjitha shumë bukur. Jo shumë beta e din. Vërtet, ti e përkthyse? Po, unë përkthej, madje janë 9 libra tashmë, kam marrë edhe një tjetër, tani që po e përkthej. Në fakt e kam nisur me libra pak më të thjeshtë, siç e shikoni, Daniel Steele, që unë nuk para e zgjedh për të lexuar, por nuk mund të shkoja në nivele shumë të larta. Dhe ky është libri i parë që kam përkthyer. Prandaj ka një lloj vlere për mua, përveç historisë, që është okay, një histori e bukur dashurie, po për mua ka vlerë sepse është libri i parë. Si nisur? E ke pasur pasion për krimin apo deshe ta shikoje? Gjuhën e kam pasur vërtet shumë pasion, kam qenë gjithmonë absolute në po themi në gjuhën shqipe, ndaj në të shkruar, ndaj në të folur. Dhe kur bëja emisionin e mëngjesit në RTSH, kisha një botues dhe më tha të kam parë që je shumë e dhënë mbas gjuhës, je shumë e saktë. Pse se provon, me që lexon dhe shumë lehtë, pse se provon që të përkthesh një libër? E mora pak kështu si, domethënë jo shumë seriozisht, po i thash, "Okej, po e provoj." Ky ishte i pari edhe më pas erdhën edhe 8 të tjerë. Realisht kam marrë shumë kënaqësi. Okej, nuk është dhe aq e thjeshtë, është goxha e lodhshme. Por në fund të jep vërtet shumë kënaqësi. Edhe kur lexoj ato përktheu i Gerta Sako, nuk e di pse kënaqem shumë. Punë losme sepse nuk është një përkthim teknik, ti duhet që edhe ta përshtatësh për gjuhën. E vërtet. Që ta përkthesh, kështu që. Megjithatë shpresoj tani të shkoj në nivele pak më të lartë me autor pak më afër zemrës time. Sa më shumë suksese, sidomos edhe fushë është fushë shumë e bukur. Kur u publikua ky libër madje për ta përshtatur si puna ime që lexojnë pak, kur doli dhe filmi i Kodit Da Vinci-t, të gjithë në Rom shihnim dhe hidhnim sytë se mos kalon të ndonjë njëri i dyshimt. E kishim bër Romën të gjithë Kodi Da Vinci. Si një skenë kinematografie. Kodi Da Vinci është një libër përvetëse një sukses i jashtëzakonshëm. Unë ja kam lexuar të gjithë librat e Dan Brownit sepse më pëlqen shumë ky lloj subjekti. Pra, këto teoritë konspirative, misteret, sidomos kur kanë të bëjnë me lashtësinë, me kishën, me nuk e di me tempujt të veçantë, unë i kam shumë dëshirë. Dhe në filma i shoh shumë. Kështu që ky ishte, si thua, kishte përmbledh gjithë atë, po themi, shijet e mia në një vend, përveç se është një libër shumë i mirë dhe e kam lexuar me shumë kënaqësi. E kam parë edhe libër po në film, po në film s'është. Gjithmonë filmat, librat e mirë kanë probleme kur i materializojnë, ose me thënë të drejtën vetëm një film më ka kënaqur dhe është ai libri tjetër që ka marrë Stella në dorë. Kujtimet e një geshe. Kujtimet e një geshe. Kujtimet e një geshe është libri i preferuar. Është i shprehur mirë edhe në film. Okay. Domethënë është i vetmi libër që unë edhe kur e kam parë film, pasi kisha krijuar imagjinatën time kur e lexova, përsëri u kënaqa me filmin, sepse më ka ndodhur siç ishte Kodi Da Vinci apo Shtëpia e Shpirtrave apo edhe Gjyqtari i Balonave, nuk është se më kanë dhënë të njëjtën ndjesi. Kurse Kujtimet e një geshe realisht është një libër që e dua shumë, është libri im i preferuar, po më pyet të them Kujtimet e një geshe, është libri i parë i atij autori. Dhe ka ca përshkrime, përveç historisë të jashtëzakonshme, ka ca përshkrime
të jashtëzakonshme. Domethënë është realisht futesh në atë botën e kimonove, të ngjyrave, të ujërave. Ka një fantazi, nuk di ç'të them, domethënë që unë e kam lexuar me një frym, nuk flija, doja thjesht ta mbaroja, thjesht e përthithja dhe kam një libër vërtet shumë të dashur, përveç se Japoninë e dua shumë. Personat sugjeroja parfumin e Patrick Susimit, e kam lexuar. Është nga të vetmet që mua më lidhet shumë edhe libri që kam lexuar, por edhe filmi që është realizuar. E kam parë edhe film, edhe libri e kam lexuar, por nuk më është personale. Kurse kujtimet e një geshe. Ka qenë një bisedë shumë interesante deri tani. Kemi njohur në disa anë të tjera që ne nuk t'i njihemi. Unë të paktën nuk e dija që deri më sot ti mbi të gjitha ishe një përkthyese shumë e mirë, kështu që do filloj tashmë të lexoj edhe Daniel Steele-in, edhe pse nuk ta rekomandoj. Jo. Por kemi ende shumë për të folur së bashku, do të kalojmë pastaj në pjesën muze, ku do të shohim se cilat janë ato katër objekte që ti i ruan me fanatizëm. Vetëm pas pak, pas publicitetit. Kemi mbritur dashurmiqin në pjesë tjetër të emisionit Katër Stinet me një personazh shumë të dashur. Ajo është në shtëpinë e saj, siç na tregoi këtu e 13 vjet, Gerda Sago na tregoi detaje shumë interesante nga jeta e saj, pjesë të gëzuara, pjesë të hidhura. Megjithatë, jemi vendosur tashmë në këndin Muze, ku do të flasim për katër objekte. Do ta nisim pikërisht me të parin, me atë që ajo e ruan si një nga kujtimet më të bukura që ka futur në botën e televizionit. Si që është kurora e misit, unë e dija që në fakt ta jepni dhe ta mernin, me sa duket. Jo, sepse vitet e para ishin kurora që nuk është se kishin ndo një vlerë të madhe, kështu që fatmirësisht na i linin, dhe kjo është kurora ime, është marrë në Korfuz, dhe unë mbaj mend që ishte në një kuti, akull e pastër e bukur, edhe ma lan të mbaja nuk e di se për çfarë arsye, dhe e shikoja me këtë ide sa e bukur, sa qef ajo që do t'a vërë në kokë, pa menduar që realisht do t'a vija unë. Edhe kam ruajtur me shumë fanatizëm, më vjen keq që në momentin e shpalljes së misit edhe kurorën ma vun keq, se duhet vendosur kështu, edhe fashën ma vun mbrapsht. Megjithatë, ka shumë vlerë. Është një sekund. Objekt 26 vjeçar, pothuajse, kështu që duhet të thonë që kur ti e ke marrë këtë kuror ka qenë shumë e çmuar, shumë e çmuar. Është akoma e çmuar sepse është një nga ditët më të bukura të jetës time, kështu që sa herë shoh më kujton. Të pyes, e ke përdorur herë tjetër? Të ka rënë raste apo? Po, e kam përdorur për shembull në kur kam dorëzuar kurorën, që kam vendosur kurorën time apo në pjesëmarrje të ndryshme përsëri në për ndonjë event, për ndonjë event kështu personal, mund ta kesh përdorur? Jo. Jo, kam përshtypjen e kam dhënë kushërirës kur më martu. Kujtohem tani. E dukej shumë e bukur. Unë doja të pyesë për veten tënde, mos e ke dhënë kur ke. Jo, nuk. Vajza ka ndonjë satisfaksion kur i referohet, kur shikon fare? Fare, nuk ka lidhje fare me këtë botën e televizionit të miseve, është tjetër botë. Okej, super. Mirë, kalojmë në objektin e radhës. Po. Dhe shohim që është një mikrofon. Në fakt shumë kush kur shek një mikrofon do mendonte që është vetëm për karrierën që un kam në televizion, po në fakt mikrofoni ka shumë vlerë për mua sepse përveç televizionit un gjithmonë kam ndërruar të bëhesha dhe këngëtare. Dhe gjithmonë sajoja mikrofona improvizoja në për shtëpi para pasqyrës duke kënduar. Po që kam provuar të këndoj her pas here, po që fatkesish mund kem një vesh shumë të mirë muzike, po zëri. Po me kohë që kanë ardhur bën. Jo, nuk doja në atë mënyrë, thjesht të bëja sikur këndoja nuk më pëlqen. Kështu që e lash atë ëndër, edhe vazhdova me këtë pjesën tjetër por përsëri pranë mikrofonit dhe realisht kur kam një mikrofon në dorë apo edhe një kamera përballë, po kamera nuk e fusnim dot këtu. Ndjehem tjetër njeri. Domethënë kur futem në studio, realisht jam si në shtëpi, si një person që shkon në zyrë dhe ulet karrige përpara kompjuterit, ashtu është edhe studio për mua. Edhe realisht sikur më jep kur kam një mikrofon në dorë, pavarësisht se kemi dhe kështu. Mirë. Po sikur më jep një lloj fuqie. Mua më pëlqen që ti je realiste, pragmatiste, që e pranon për shembull gjëra që nuk kanë të bëjnë me talentin. Një talent o e ke ose ke. Nuk mund të. Un prandaj kam mbetur në televizion, un kam mbaruar siç e thash për aktrim, kam bërë edhe një shfaqje teatri, por nuk kam provuar kurrë për shembull të bëj një film apo të vazhdoj me teatrin apo dhe me këngë, sepse më pëlqen që ato gjëra që ti bëj, dua ti bëj shumë mirë dhe jo të jem në nivel mesatar ose më poshtë. Kështu që kam ndjekur ato gjëra që teatri në fakt do pak kohë, domethënë kërkon më shumë eksperiencë. Nuk më jep atë emocionin edhe kënaqësinë që më jep televizioni. Kështu që domethënë ti mbarove studimet
bërë thjesht një shfaqje, një shfaqje dhe kaj, po mora shumë kënaqësi dhe nga jo shfaqje, sepse ishte realisht me shumë vlera, si në mërzitshme në Olimpe, shkruar nga Ismail Kadare, me regjit të Gzim Kames, me gjithë kastin më të mirë të aktorve, dhe për mua ka qenë një, realisht një eksperiencë shumë e bukur, por që kaq, kujtim. Bërë një shfaqje, ama bërë një super shfaqje. Super shfaqje, dhe për Stefoni. Vare këputët në gosht. Aq. Mirë, kalojnë të objekti radhës. Kjo është varsja që unë mbaj gjithmonë në qafë dhe vetëm ju ma keni hequr nga qafa për të ekspozuar këtu. Po. Ma dje edhe kur nuk më shkon me veshjen, nuk e heq nga qafa, po e kthej mbrapsht dhe lë vetëm zinxhirin. Ka shumë vlerë për mua, nuk është shumë e vjetër në jetën time, ka vetëm 6 vjet, por është nga Jeruzalemi, ka ardhur nga Jeruzalemi. Edhe është një, si thua, një monedhë që personifikon dashurinë e Zotit, shëndetin, mirësinë, gjithë cilësitë e mira që duhet kemi, dhe unë kam si hajmali që nuk e heq dot nga qafa dhe e kam gjithmonë. Në çdo foto mund ta shikoni që unë e kam në qafë. Ka dhuruar dikush që ka domethënien për ty? Po, një person shumë e vlerë për mua. Dhe në fakt, duke marrë shkase edhe nga letërsia që ti ju referove pak më parë që lexoje, na tregove që të pëlqente Kodi Da Vinci, Dan Brown, një autor i cili shkruan shumë për sa i përket misterit apo këtyre bestytnive që ti na folën. Unë jam shumë supersticioze. Realisht, më them, kam çuditëra. Për shembull, në gjimnaz kur kishim këto provimet e lirimit, unë kisha marrë gjithmonë 9 në hartim, zakonisht. Në provimin e lirimit mora 10. Edhe thash çfarë ndodhi dhe kam shkuar në 5 provime të tjera me të njëjtën veshje, me të njëjtin model flokësh, me të njëjtat atlete, sepse më ecën mbarë dhe realisht më ecën mbarë. Dhe kam shumë gjëra të këtij lloji, po nuk e këtë varse nuk e di pse më jep shumë qetësi që e kam në qafë edhe nuk e heq. Edhe mi pak tek bestytnit, ja i ke inkurajuar këtë lloj të mënyrë jetese edhe vajzës dhe mundohesh që ti flasësh për këtë gjëra? Jo, ja? Jam munduar, domethënë sepse mua më ka ndikuar në një farë mënyrë. Kështu që jam munduar që mos ta ushqej me këtë pjesën e bestytnime, që ta jetoj jetën lirshme, sepse sigurisht e pavarur. E pavarur, po mua më ka ndikuar realisht shumë këto lloj gjëra, kështu që nuk e di, do doja që ajo mos i përjetonte gjëra të tilla, sepse nganjëherë duket sikur janë pa vlerë, janë thjesht psikologjike. Kur futesh për parë në ndonjë vend me çfarë këmbë hyn? Të djathtë. Me të djathtë, është kot që pyet. Gjithmonë. Dhe jemi spostuar në këndin e fundit. Kjo është këmisha që vajza ime ka veshur ditën e parë që ka lindur, prandaj ka qenë voçkël edhe me shumë vlerë. Më pas janë dhëmbët që i kanë rënë, po që i kanë rënë. Tek kjo e bardha e shtrirë është kërthiza, që i ka rënë që unë e ruaj ende, dhe në atë copën e letrës me atë datën janë flokët e parë që unë i kam prerë. I pas ke ruajtur të gjithë. I kam ruajtur me shumë fanatizëm në atë kutin, edhe her pasere i hapë, më sjellin kujtime shumë të bukura, sepse është e çuditshme kur fëmija rritet, pak të mua kështu më ka ndodhur, më duket shumë e largët ajo dita kur ishte e vogël, kur fillon të fliste, kur edhe mund të rëzoj, kur fliste gjysma më pas, kur ishte shumë, si thuash, e dashur, që bënim fotografi, se tani nuk ka shansë që unë të bëj një fotografi, duhet i lutem, duhet i premtoj diçka që të mund të bëj në një foto. Edhe kur hap të kutin, domethën më sjellin kujtime shumë të bukura që më duket sikur i kam jetuar vetëm nëpër ëndra, sikur në një jetë tjetër, sepse tani është e rritur edhe kemi. Do të ke thyer edhe kodin tënd të besimit, dhëmbët nuk i ke hedhur në çati, po i ke ruajtur. Po, disa janë hedhur, kam ruajtur vetëm këto. Po tani si është marrëdhënia juaj? Dilni shpesh në nebi, dilni me njëra tjetrën? Ajo nuk preferon të dalë me mua, sepse është adoleshente. Preferon të dalë me shoqet e saj shumë shpesh, edhe fatmirësisht janë rritur me njëra tjetrën nga një shoqëri shumë të ngushtë. Edhe kanë këto gjërat e adoleshenteve, duan të shëtisin, duan të ulin, ta ndonjë sushi, pinë ndonjë smoothie, këto gjëra. Edhe asnjëherë e çuditshme sepse edhe i them, për shkakun unë kam qenë shumë e dhënë për të ndenjur me motër, me vllajën, me shoqërinë, për të ndenjur me më të rriturit, për të mësuar më shumë, për të dëgjuar çfarë flasin. Ajo nuk e ka pasur kurrë këtë. Jam i bindur që do rikthehet, do më jepi thjesht 2 vjet kohë. Okay. Do rikthehet dhe do të bezdisi në pranin. Shpresoj shumë sepse realisht dua që të jetë me mua, për momentin nuk preferon. Tani përpara se ta mbyllim këtë pjesë që ishte shumë e rëndësishme për ty, do duhet të më thuash një, do të marr një lajm. Më thuaj një peng të madh nga
jeta jote e televizionit, një emision për shumë që mund ta kesh dashur ose ke bërë dot kur, një ëndër të paralizuar, domethënë të hym pak te kjo pjesa e dimrit, sepse na ke treguar që ekziston vetëm vera në. Nuk është se kam ndonjë peng, sepse në përgjithësi çfarë kam dashur i kam bërë, por ndoshta një festival i pestë. Duke qenë se kam prezantuar 4 festivale, po 3 të parat kanë qenë 97, 98, 99 shumë herët. Me thënë vërtetë këtë kam dhënë peng. Futë çka kanë. Po, tani se do ishim shumë. Na shiko pak rreth të shejë. Kjo të pestën unë të parë, po, nuk do të ishte keq. Realisht. Do më përqende shumë, sepse është një skenë që e dua shumë. Kryzojmë gishtat, ati shala shkon fjalla në vishin e dur. Dëgjoj Marcelën me përzjedhen tënde dhe pastaj shihemi te kuzhina. Bravo, Marcela. Faleminderit, Marcela. A dream, a little dream, dream of me. Përse kjo përzgjedhje muzikore? Kam parë një film shumë i vjetër që tregonte për historinë e dashurisë dy njerëzve gjatë luftës së parë botërore. Dhe ajo ishte këngëtare, edhe këndonte këtë këngën. Dhe nuk e di pse më tingëlloi shumë bukur, e kam ridëgjuar e ridëgjuar shumë herë dhe është një këngë që e dua shumë realisht. Është si një lullabaj, është. Edhe ti e këndove shumë bukur, Marcela. Thank you. Në gjithë nuk e vija në një javë. Pas kemi çokoladë Gerta. Pas kemi dhe baklava Gerta. Po, kemi shumë gjëra të mira, po. Duket sikur je kështu vajzë ëmbëlsirash me çfarë shohim. Jo, s'jam fare vajzë ëmbëlsirash, sepse këto të dyja janë ëmbëlsirat e vetme që un ha. Pra, baklavane kam një dashuri që mundësish mos masil fare në shtëpi se nuk di të ndaloj, po ashtu edhe Nutella, që mund të ha një kavanoz të tërë për sëri pa ndaluar. Dume dhe nuk e blej, nuk e fus në shtëpi se nuk rezistoj dot. Po ashtu ndodhe me baklavan. Me baklavane kam shumë të hershme dashurin, sepse në qofse mban mend në ato kohë kur bëheshin ato baklavate më dha, mblidheshin gjithë komshiet, dita e parë ke neve, dita tjetër tek shtëpia tjetër, në për divan, në për... Nuk në për shtype farë, Marcela, mund të marë. Marcela, vetëm në lëbë një shumë. Jo, po më shini. Me Hygerta ndo zhjetë. Po kur se bënde baklavane mirë Hygerta në shtëpi? Mami. Mami me gjithë ato komshiet, po me shumara, edhe ishin ato në tavat e mëdha 500-çe, që qoheshin në furrë, edhe nuk ditëm, edhe në datë 12,
reziston dhe baklavaja, që ishte një... Nuk ishte gjë më të madhe, për shembull, kur kishte mbaruar viti i ri, ti e kishe harruar çdo gjë. Ishte karamelizuar, ishte fundi i janarit gati. Dhe thoshim për shumë që ka ngelur pak baklava. Adio, ka qenë tani, nuk është ngele shumë, thash deri nda 12 se ishte tava shumë e madhe, përveç miqve që vinin dhe që raseshim me baklava, po... Nuk e bëjë edhe të fjatë eksperimentin në fsherazi mamit. Fsherazi, unë hap vetëm, do me thëmë pjesën e poshtme. Vidhje të gjitha ato arat? Jo, arat nuk i dua, unë i heqë arat. Jo, unë dua të pjesën e poshtme që mbana të sherbetin. Dhe që është një bombë atomike, por që ajo është... Po, vazhdojnë një bisedin, vazhdojnë ndërkohë. Ima jo, ti mund të marrësh pjesë në bisedin që ofse do. Po, marrë pjesë. Si asat gjatriqen, si këshu, provuese, testuese. E, më pas ka vazhdojnë të ha baklava, po mundohem sa më pak, sepse është realisht. Ah, më i gjerda, Marcela, të rikë shtonë që mos të shoh që mos më bësh gizitit. Shfarë në visë dhe kjo Marcela nga apitë. Hebra, hebra, ta prejnë. Ndërko, nga baklavaja, nga tradicionalet, shkojmë të kë frutat e detit. Po frutat e detit, sepse unë jam rritur komplet det. Durës, Vlorë, Sarat, kështu që... Shtë mos i duash frutat e detit, po në përgjësi, du me thënë, jam shumë edhe mbas frutave detit se sa të këpeshku, jo se s'më pëlqen peshku, po jam fobike nga halat. Sepse kam pasur një dy episode, kur kam qënë e vogël që më kanë ngecur hala edhe... E kam realisht problem. Po pe kandila s'lash, po t'nge si hala nuk kam më pesh. Po, edhe në për këshu fusha nuk futem, se kam frik nga gjarprin. Mos të flasim për fobit e Gertës. Me gjitha të prodhe detin në Shqipëri shiojnë mirë, ka restoran shumë mirë. Tani së fundmi, sepse mbaj mend, vjen daja i mamit dikur nga vitit 87, nga Saranda. Saranda dje për midhjen ishte shumë e njohur, edhe na solli një qese të madhe me midhje, po ku i njihnim ne të shkëndë. Dhe na u dukën si të shpifura dhe i hodhën poshtë. Ndërkohë më pas, kur zbuluam, dhe si të shfarishi, karkalecat e, ku di unë, edhe skampit, soteja më përqen shumë vongull e daterit, dateri nuk po e them se dateri ndalohet, mos të them gjë. O, Gerda, po ti gatua në shtëpi? Gatua, si s'gatua e porral. Vajza, qëfar, i hatë gjitha, i konsumon të gjitha? Jo, nuk i konsumon të gjitha, është shumë edhe mbas bëlsirave, mbas brumrave, mundohem që ta mbaj sa më... Një të ndifekt që kemi edhe ne, dhe me thëmë. Shtë bëjmë. Dhe do dalim tani të këperla gjithë shqiptarëve. Në kaq puntata të katër stinëve, nuk ka pasur personazh që nuk ka pasur preferuar byrekun. Po tani byreku është ikonik për kuzhinën shqiptare. Dhe për më tepër që ime më gatuan në mënyrë të jashtëzakonshme, çfarë janë gjërat e brumit, që nga byreqet e llojeve të ndryshme, petulla, pite, ku dëgjo. Domethënë çto të them, i them mos na i gatuaj se ndryshe na fike. Mirë po, byreku me lakrat të egra është i preferuar im. Lakrat e egra në fakt të të lodhin pak për t'i mbledhur. Për t'i mbledhur, për t'i pastruar, për t'i larë, për t'i gatuar, por ama pasaj është çfarë të hash. Edhe është realisht një nga pjatat e mia të preferuara që jam e shumë dëshirë. Është vërtet i mirë dhe Marcela është shumë e mirë ndërkohë. Për çfarë, më fal. Marcela është shumë e mirë. Marcela. Po e nda dhe po e nda sepse bëra llogarit sa kameraman kemi, sa kemi në regji. Apo jo, e më bëve shë që janë shumë të lumë të rëdijit. Ime të rëkërë. Ju siguroni në telë ndërko, po ne e mbëllësove më i vajzë, ne e mbëllësove studio me gjithë të mbëllësira. Për shtë të cemë, ha? Me këto stinët e tua të bukura, plot kujtime, por edhe plot emocion, edhe plot lezet, plot bukurim. Edhe në të vërtet, ishte një kënaqësi që të kishim sot këtu në katër stinë. Edhe për mua ishte kënaqësi e madhe. Për te, më thëmë, për te. Na falë se na gjete duke prepë këtë avanti me patë të shumë punë. Por që, unë tani du të justifikoj që jam një vajzë shtëpie që presë dhe për cilë mishtë si që duhet. Në gjerë ta shumë shumë faleminderit. Faleminderit juve, ishte kënaqësi. E di që stinët edhe të punës që këti ke vazhdojnë të jenë gjithmonë në lëvizje, nuk ka një stin qëtësie, sepse sporti dhe... Mua më përqen të jem e tjilë, do me dhe nuk mund të rikot. Dhe më përqen aksioni. Që dhe sezonin që vjen do të gjej përsëri në ekran. Pa tjetër, pa tjetër. Në komente si për të ndeshjeve, të kampionateve dhe është një kënaqësi që të ndjekim. Jam bërë edhe unë fan se sportit që për një Gertën. Nga pak, nga falenderoj edhe unë, kështu veçanërisht, do të bëj një urim shumë të madh, realisht e kam shumë sinqert. Uroj me shpirt që këtë vit të prezantosh festivalin e RTS-s.
Me këmë. E kështë për vete në fakt. Po më trafon dhe. Se këtë pesë në të parë. Dhe më se të marim edhe ty. Po shke, shke. Që erdi një vajzë për rose. E për Florin në mes edhe në të dyja. Po më se për gjelose, po të klash baklavan mi. Ti këndonu recitoj, shke. Po më se përnda i hamë për shket nga depresioni, nga mërzia i hamë. Më të ndani nga ekrani mi shemi pas pak. Shumë faleminderit. Forse allora sì che ti amerei. Cos'è la vita senza l'amore? È solo un albero che foglie non ha più. E s'alza un vento freddo, come le foglie, le speranze butta giù. Ma questa vita cos'è? Se manchi tu. Mi sento una farfalla che sui fiori non vola più, che non vola più, che non vola più. Mi son bruciata al fuoco del tuo grande amore che si è spento già. Ma che freddo fa, ma che freddo fa. Ragazzo, mi hai delusa, hai rubato dal mio viso quel sorriso che non tornerà. Cos'è la vita senza këtë pjesë të dytë të emisionit dhe në këtë takim të sotëm, këtë pjesë të dytë e hapëm me një këngë nga vitet 60 nga repertori italian, Ma che freddo fa, sa ftohtë bën, thotë kënga. Na kujton pak stinën e dimrit. E në fakt në këto stinët tona, këtu në studion ton, të ftuarit kanë qenë me vërtet të shumtë, por ende nuk kishim patur një emër me peshë, një ikon, një kampion i sportit, madje të futbollit. Të gjithë e quajnë në fakt Bobi. Presim me një duar të rokitje dhe njihimi me stinët e ti, Suleiman Starova. Mbrëmë, profesor, në qërë. Mirë se erdhët. Këna i qërë të kemi në studio. Shëra parë për ne që kemi një kampion të vërtet në studio. Mërësia është e imi. Dhe për të njohë nga një tjetër dimension, Suleiman Starova. Mirë se erdhët dhe shpresojmë të knaqemi së bashkë. Dhe me një shije shumë të rafinuar muzikora. Në rikujtuat një repertor të bukur të viteve 60, kjo këngë që i përket të themi dëgjuesve më të kujdesshëm të muzikës italiane. Ju sjell ndërmend kujtime kjo këngë Nadës? Po, unë adhuroj sidomos muzikën e viteve 70 dhe nuk është se Nada është më e preferuara, po dhe themi që s'kam preferuar, se i kam gjithë preferuar. Edhe pse nga njerë duke si kur kam vetëm Çelentanon, apo dy divat e muzikës më mirën, po jam rritur me këtë lloj muzike, sporti, veçanti futbolli dhe muzika kanë qenë dy gjëra të lidhura ngushtë me njëra tjetrën dhe jeta edhe e përditshme mbushesh me muzikë dhe me sport. Pra mi rrit edhe prim muzikës kam mësuar dhe gjuhën, edhe ato grupet që ishin të modës atëherë të gjitha. Indiqnit. Indiqnit edhe po të filloj ti
t'i rreshtoj tash që janë shumë. Dhe nisim të njihemi pak më shumë me katër stinet e jetës dhe të karrierës tuaj. Kemi nisur me foto. Këtu një imazh të bukur. Kjo është lamtumira e mbretit të futbollit shqiptar Panajot Pano me djalin e tij të vogël Edir që unë më pas e kam pas drejtarin tim. Unë kam pas fatin kur luaja me Shkëndin që të luaja edhe kundër Panajotit. Por edhe më herët kur ndilla që kemi kombëtar, Loro Boriçi, famshëm tani i kombëtarës, dëshironte që të lunte me një skuadër më dobët përpara ndeshjeve të forta dhe na zgjidhte ne ekipin. Unë ndryshoj me tri akoma të Shkëndis. Pra kam pas fatin edhe si amator, por edhe më vonë e kapa edhe me Shkëndin e parë që të luaja edhe kundërshtar me Panajotin. Dhe më pas me mbretin e futbollit, më mirë me thonë kështu, kam pas fatin ta kem edhe zëvend trajner për një kohë relativisht gjatë. Edhe e veçanta e këtij kolosit të futbollit shqiptar se asnjëherë nuk tha kush kam qenë unë për të folur për vete, ishte kulmi modestisë, thjeshtësisë, edhe me shumë virtyte të larta të tjera. Si ka qenë ta kishe kundërshtar? Shiko, Panajot Pano, edhe Skënder Halilin që kam zgjedhur, kanë qenë dy ikona të futbollit shqiptar, dhe unë nga babai shkoj në stadium siç e ka djalin. Panajoti djalin, kështu shkoja edhe unë, edhe thoshim Panajoti dhe Skënder Halili bëshin gjimnastik tribunës, se Panajoti kishte atë ndalonte për herë dhe nisësh për kishte startin fantastik, edhe i pëlqente të bënte këto lëvizje dhe ishte shumë e kënaqshme edhe për publikun. Spektakolar. Nuk pritesh Tirana Partizani ajse dueli Skënder Halili Panajot Pano. Janë fillimet e mia që fillova të kuptoj nga futbolli. E shohim në fakt edhe fotografia e dytë është pikërisht për Skënder Halilin, më sa kuptoj. Skënder Halili është një ikonë tjetër e futbollit shqiptar që më kujtohet një shprehje një trajneri të famshëm që do ta kishte Zili dhe Elena Herrera këtë mbrojtjen e famshme të atyre. Kjo është në një ndeshje mos gaboj me Zvicrën 2-0. Ka qenë një lojtar i madh, pastaj pati fatkeqësi dhe u shkëput nga futbolli dhe marrë për fatkeqësi çik më herët karriera e këtij lojtari të madh. Dhe kalojmë në një tjetër kampion. Me siguri një emër botëror. Ndërkombëtar. Ndërkombëtar. Michel Platini. Kur unë luja se është 55 sa unë. Edhe ne luanim, maron dhe pjesa parë, thejnim kohë nga tribuna, ke shoqëria, Interi ka fituje, po dhe njone kërshë me Interi. Si ka dal Juve, është kaqë. Edhe imagino të ashtë, ne me futbolin tonë këtu dhe ishim tifoza mas Platinis dhe vjen një kohë që unë bohem gati mikin ngusht me Platinin. Ate e drejtoja Federatën e Futbolit dhe kjo ka qenë hapi pari njohjes me Michelin që kur ishte në FIFA, pasaj në UEFA. Edhe jeni takuar me siguri disa herë? Taku disa herë, po kam ndenjë gjatë, jo thjesht takimin. I keni thënë që keni qenë tifozit ti me siguri? Po pa tjetër, mas i kisha të regu historinë, edhe këto historinë që ju të regova juve, që ke tribuna, si është juve, si është kërë. Dhe ne të gjithë e njojmë faktikisht si kampion, edhe e njojmë në fush, mirë po në të vërtet, Michel Platini si ishte si njeri, si shok në këtë rast. Super i thjesht, më kujtohet atere sepse erdi dhe për të inauguru ishte koha kur bëm atë qendrën e parë shërbitore, dhe ankoshin këto dumë dhe ne fush dhe tha unë, tha, gjithë javës kur lysha me trite, se nuk ka qenë me Parisin, ka qenë me Lenz, më duket, luaj me kështu me fusha pa barë, njëherë një javë me zi e prekësha. Fush dhe jo. Po më të fortë me Michelin në kam për ishim 100 vjetorin e Federatës Ungareze dhe ishim për darkë bashku. Unë a i Micho Papadopoli dhe rrinin kështën dhe 2000 tjera të Federatës Italiana dhe San Marinos, që qimi italishtë dhe. I dhe themë, më të kujtohet Michel kur ke qenë treneri Francës, që ka qenë i gazetar, tifoz, a ju është i vetëmi, vazhdo në tjetë i vetëmi Francës, është shogu imi, thash, për gëzim sinomatin. Edhe, ta, bje i telefonit flasta. Marë telefon nga Budapesti, gëzim e thash, jo, Michelin, foli. Michelin thot, bonasera, Jimmy. A i, u meke. Edhe përse nga sfoni mrapa, si u meke. Edhe, folin që të, u mbyll telefoni, kur bjen zidja prapë. Edhe unë fillova të qeshë, thotë Michelin, pse për qeshë, është gëzimi prapë. Shpër qa thotë, thotë, e bërë që e bërë, mjep dhe pelen. Shumë e bërë. Dhe tani, në fakt, kalojmë pikërisht e këpele. Një tjetër kampion, legend. Vazhdojmë tjetë mbreti futbolit, akoma se ka marras Messi, as to pakten
fjala mbret për dorë vetëm për Pele. E kam vënë sepse kam pas fatin që ta takoj në Tokyo. Ishte shorti i kampionatit Korea-Japan. Edhe kam edhe fotografi me Pelen dhe ajo ishte kujtimi, një nga kujtimi më të bukura të mia, për ne edhe zgjova. Kemi të kaluar tashmë në katër emra shumë të rëndësishëm për ju, profesor, dhe duket sikur emri i parë në të vërtetë është emri juaj. Suleman Starova është gjyshi im. Edhe si ma vun emrin. Në atë kohë ky emri nuk pëlqente se ishin të gjithë me Uvil shokët e mi me Franca, ishin emra të bukur, unë Suleman. Edhe anë kohë është anë shpi, po të ku ma gjejët e të emrin? Më tha më maja, tha unë ta vura. Po ti s'ma pas kanë vënë asto, po ti qdo, se i e pak larik. Po ngele pa emrë, tha të vura Selemani, tha emrin e gjyshi. Më vonë pas taj duke u rritër, duke marrë verse kush ishte gjyshi. Një djaliri që njësit nga Starova, atëre ka qenë gazdaja Starovës, nuk ka pas po grandecë. Edhe shkon të bëj shkollën fillore në Bitola, manastir, që ande mbaron dhe shkon në Stambol. Mbaron mesmen edhe të lartën për ekonomi, financë. Merën qafët e gjyshen time, martohet atje dhe punoj për sa kohë drejtor në një bankë Stambolit. Pas ishe e koha e rilindasve, erdhen e mori gjyshen time qafë, u këthyn këtu. Filloj si drejtor financash në shkollër, atje ka lejë baba im, 1911. Dhe më pas ka qenë në kabinet në Ahmet Zogut një 4 herë. Besoj jam isak kur kam thënë ato 20, 21, 22, 24, 27. Ka qenë pra një figurë historike që fatmirësisht të kote fundit edhe shtypi jonë medje ka shkruar për ministrat e financës që drëtun financës shqiptare dhe që flinin për Floridë dhe vdiqen fukare. Gjyshin time ka varos bashkia Korçë, sepse gjyshja ishte turke, ishte papun dhe tre fëmijët e vetë. Gjyshi laje tim që më pas ato pasare. Vashtu njët në tyre, po. Me dhe të një nga antarët e familjes që ju e keni marë si frëmëzim, të cilit me dhe ndoshta i ngjasoni pak në vlera në... Po në vesh akoma kanë fjalet duke u rritur, duke në gjuhë, ke pas gjyshin njeri të ndershë, me ke pas të aftë, të zotin. Këto fjalë më rrinë akoma ke veshit, sepse unë së kam arritur. Gjyshi ka vdekë 32-shin, për fatin e mirë s'kishte komunizm atëre, sepse duke qenë se gjyshi ka marrë pjesë edhe në kongresin e manastirit të gjuhës shqipe, pra të gërmave, të alfabetit. Edhe mund kam qenë si vetëmi përfajsus që kam betur në 100 vjetorin e themelimit. Edhe kjo ka qenë dhe arsyeja që unë supreka, se kam pas një këshu nja dyherë zbritë nga avionit dhe kujtoja më se kam e gjyshin këto. Po gjyshi praktikisht nuk bënd të pjeske. Dhe me sigurin... Këtë ishte azes, po ishte, dhe më thonë... Me sigurin djeni krenar që keni trashguar tashmë emrin e gjyshin. Pa, pa dyshin. Kam krenar. Dhe kalem në një tjetër emr me rëndësim. Petrit Starova, kjo është emri babajt, Petrit, i cili u rritë, dhe themi ka dalë gjyshit kundra, gjyshit tim. Duke qenë se ishte, ka shku i vogër, babaj ka qenë 11 vjeç, gjëgja i 7 vjeç në Korfuz, ishe shkollë italiane, dhe më pas në Bologna maroj jurisprudencën, por nuk e mbaroj në vitën e fundit, sepse ishte antifashist. Si ti dhe lanë vitën e fundit ju përgjith tjeres dhe punoj këtu në... Po gjatë kohës ishte dhe antizogist edhe gjyshja ime me turqisht to që s'keni turp, ja u ka që mbreti babajnë për takuruja shtetit dhe ju jeni antizogista. Po babaj shpëtoj pjesën tjetër se gjaja dhe daja dhe kisha me badhin, po baba ishte me lëvizin dhe ishte edhe avukata dhe... Në shpëtoj edhe në e qikënë të tjerëve dhe thematë të zgjellit që bërë i në atë kose. Pas 26 është e kuptoj që edhe një rast që mund kanë zbrit nga avioni për një kështu letrë anonime, lidhur me mbi emrin që s'kisha lidhe praktikisht. Fillova të gjej dokumentat që kam biografinë e mirë dhe ja pa tere tanerit tim dhe sekretarit partijës njëkosisht fotografinë e Zmija Hoxha, Nago Spiro dhe babajin. Edhe më tha, ti e pas e biografin më mirë se temen. Po nga babaj kam trashgu gjithë pjesën sportive, ishte jo thjesht vetëm për futbol, për gjitha sportet. Ma e mendi vogull kur
se kanë marru dhe lise frances. Ishtën dhe frëngjisht dhe italian folës aty bën shkollën. Ma i men ndeshen 17 ndori, standart liesh, edhe gjithë një stacion frances duke një gjuhë ndeshen në radio. Pas ta ishin tifoza me qiklizme, me bokse, me atletike, me gjitha. Ishte koha e Fausto Coppi të famshëm. Edhe kam, dhe më thënë, në gjak, në i kokur, ka qeni qudi nuk më linte, unë pastroja këpucët në darkë që mos më shifte, sepse ka qeni tendencë që duhet me eshe me mësime, futbolik, shukë shukë, po vetë ma futin gjak dhe pastaj deshme më pengu, po. Unë pale e filova, merem i organizum dhe më mrapa, rasisht trajneri im, i tha, Petri, do e qurin jo të bëhe, që qurin mërë, dhe. Ku kam qurin futbolik? Dhe unë tha, i ka 3 muaj, dhe. Pastaj më la. Dhe ka qenë krenar, kur ju ka parë në fush? E, kjo është fatkesia ime që si jam rrit me, nuk arritit të më shifte, më pave dhe me paratrit kur luja me Shkëndin, sa po kisha fillu. Edhe pastaj se është largur mosh 3, 56 vjeç, një sërësi i ati. Ishte edhe me diabet edhe me zemër dhe nuk pati fat jeton dhe me gjatë. Kjo është pengu jetës ime që nuk arritit më shofi. Na vjen shumë keq për këtë fakt. Një emër tjetër i rëndësishëm për ju është Rustem Peçi. Rustem Peçi ishte komandant i shkollës bashkuara të oficerave, pra. Edhe kontakti i parë me këtë ishte kur unë, mas i mbarova Institutin e Fizikulturës, do zgjidhja skuadrë, sepse ishte me Shkëndinë edhe. Ishte kohë që kërkojshë edhe nga skuadrat tjera, po unë isha zgjedhë Tiranën në atë kohë. Aty kisha dhe shokët dhe këto dhe nuk kisha në një këshu. Ndërsa, Lorë Borici që më kishtë grumullu dhe me ekimin e komtarë, që kur isha 18 vjeqë, për të rullu, sepse jemi në periudën kur u dënu Beqir Balu, ku Kasta, Petri Dume, Kompanija dhe Partizani kishtë rënë. Kishtë unë, nuk kishtë skuadran. Pastaj i thirë me në thanë, ore, Partizani është i gjithë popullit, nuk është i Kastës, sepse identifikohesh me emrat Beqir Balu, ku Petri Dume. Që të përfitoj në rastit, them që kam bërë shumë për atë tu, për ato dy figurat të mëdha. E si përfundim, më ra shkurt unë fillova këtë Tiranë dhe pastaj morën dokumentat, më mruan shkollë bashkuame dhe s'kisha ku të luajsha. Mirë po, deshte prap një dëshirë ime, thashë unë dëshirën e kam çfarë gjëra, s'kam çfarë shfaq më. Edhe kjo pauza, kampionati filloi, unë shkova mas Mali Dajtit aty sa aty kishte fushimi, se isha e mru pedagogun gjë. Edhe takoja lloj oficerësh, po si një fjalë, se pa grada, pa gjë. Edhe më bëqen dhe presion, do të qëjmë tu, do të qëjmë aty. Pasaj që faqit një tjetër, pa grada, kjo ishe komandanti, po nëse njëfshë. Ta shiko, tha, da më bëjt sa gollja, tha se javës tjetër do lozesh, më tha mu, e bëri fakt krymej. Sepse duke të kishin komuniku klub me klube, Petrufet kishin dalë atje, ishe mush Tirana dhe marrë vesh edhe me kryesin e klubit Tiranës, edhe unë s'kishin nevoj t'i psha më firmë, ishte bo fakti krym. Fakti që ndeshin e parë, unë dhash dy asis edhe kemi fitu derbin e parë 3-1, pa atëherë derbi ishte edhe më shumë se sot, nëse. Po tu më jendeshe nuk ditë që do të në pazar, jo si sot, që zja vetëm 90 minuta. Edhe ajo ty fluturoj edhe, më thoi që në të kolegët, të rësë po me rogën këj. Për shkojtë marri një ashtu, je epi një këshu parë dhëni, a i po lufton dhe dhe direkt më avuni rogën si me qenë zëvëns minister. 8300 në atë kohë ishte me 5300, 5600, ku marrë e shkollën. Ato mund t'i meshe majtë 20 vjetësh. Pas taj, edhe unë isha në mes dy rrugëve, tifozët e janë, të thoshin këtë rathtari, a kalona manet baba, ato tjere të thoshin këtë është kolona pest, edhe kam qenë mes gjithmonë. Me gjithët e jam... Me gjithët e... Tuto va bene, kuando finishe bene. Kampion e Partizanin, kampion e Tiranën, edhe... Rustemin kam bëjt dhe nga anë tjera pas taj. Thoshte mu, ka ardhe në vejme me metin për tjera të mos qaj kohën. Dhe ja di për nërë shumë se... E kjo të më thonë si më vend babë, se s'kisha njëri përse, unë isha i vetë me nënë e nënëve. Më kam bëjt shumë, për ne dhe kam zjedhë si. Dhe në fakt, po shkojmë, po shikojmë një tjetër emër. Mamaja. Cile është Mamaja? Mamaja jetoj gjatë, por... Edhe nëna kanë diku, e kishim, s'kishim atë e lavatrice, i la dhe nëna robot e sportit, që i vogën e deri. Dhe t'kishe i sportis në shtëpi, i kam përshetë nga qenë edhim. Pas taj,
tash nga kohët e fundit bëhesh merak se shkoja unë Durrës trajner, fillova duke lëviz. Edhe i thoshin në shtëpi që është me Partizanin, ky po, se nuk doshin thonë ka ikën Durrës, jo autostrada, jo makinat, jo. Ua, është mërzit djali, është ra Partizani. Unë isha në Durrës. Një nën që ka rritur me shumë sakrifica. Arritje të shohë. Arritje tuaj. Unë babën e kisha avokat dhe ishte mirë nga gjendja ekonomike. Po në momentin kur Partia Punës nuk e privoi popullin që të kishte defense, kishte mbrojtjen ligjore, u shkrin avokatët dhe në periudhën që të gjithë fillon të zgjidhen jo përkthyes, jo në gjë tjetër, babai po priste, në kohë nëna fillon punë sepse njerën pa rrogë dhe më pas u kryu zyra ndihmës juridike dhe për respekt punë babën atje. Vazhdoj, po ka sakrifiku dhe jetën më të madhe, ka pas mundësi të punojmë, nuk punon dhe vërtëm që na ishte në atë Chelsea-n si që kishin gjithë shokët e mi nga qafa. Jemi rritë me nonë në shpi që nga kanë tutë, nga kanë në dante, nga shpjante. Ishe thmi pa Chelsea-n qafa? Pa Chelsea-n qafa. Sa e bukur. Treguat pak më parë për kohën kur luanit basketbol të ishë ambasada Jugoslave dhe kam përshtypjen që është në rrugën e Durrësit apo jo? Po. Rrugica ime quhet Sotir Peci, duket të ka qenë i dëshmor. Është rrugica e famshëm që lidhte legatën koreane me legatën jugoslave. Edhe gjithë nxënësit e 21 dhjetorit do kalonin ke rrugica ime që shkoqën ke Politeknikumi ose anash për shkuqe Qemal Stafa. Edhe në krye të rrugës pastaj fillonte rruga kryesore dhe ishin ato ku rrinim zakonisht. Çunat e rrugës Durrësit. Çunat e rrugës Durrësit. Ke kujtime shumë bukura me siguri. Ajo është shtëmeria aty, do të thënë me pallon të shkurtra, ose më thonë me të madh me të shkurtra, i vogël, e derisa deri kur mbarova shkollë dhe në institut, llogaritë atje kam qenë. Një tjetër vend i rëndësishëm është me siguri Akademia e Sportit. Kam pas fat gjithmonë që kam pas fat madh. Në orat 8 unë duhet isha në shkollë, se fillon dhe mësimi. Në ora 7:30 fillon dhe një emision në mëngjes, ishte një këngtar, Lucho Batisti edhe i Nomadi për shumë. Edhe i bidhe që të maron të në 8:00 pas 7:00. Ja fuqa vrapit shkurt, edhe ka i herë e kapshë, ka i herë pak me bones. Po janë 7 vjetë atje, dhe më dhe në është një jetë tjetër, dhe më dhe lidhur edhe me dhe themi me qunat e lagjes, të cilët i bëmë dhe me Shkëndinë, ishim me Tiranën e Partizanin, po kishim dhe Shkëndinë prej nesh, se ishim dy shokë ngusht që ishim ke Shkëndia, ka qenë, kam pas dhe shokë ngusht, që si jeton më Arjan Bakiri, famshëm, ka qenë portier, edhe kemi qenë, gjithë jemi rritë bashkë, një nga do tre shokë që se si ka ma, edhe që më vjen keqë. Edhe kemi historiat, dhe më thëmë, pa fundë, sepse fillon të ashtë edhe, ishim, filloj pjekuria, ishim e vend fantastik fare, 4 vjeti në shkollë e mesën, për dhe shkollë e lartë, me... Mbeden vite plot kujtime të këtu akademisë. Plot kujtime, qa të regosh për pare nga jo, është nostalgji. Nërko, kjo është një klub... Që se eksiston më. Që se eksiston më për fatë keqë. Për fatë keqë. Duke qenë nga Shkëndia, e këshim shumë afer, diagonal. Edhe sa po ishë ndërtu dhe atere shërbesh me Papion, futbolistat i shërbeshën me Papion, kamarierët. Edhe... E kishim do me ishë një klubi madhë Partizani. Ka qenë klubi më modern që ka pasur. Emër të madhë shumë edhe e shikoni. Pas taj më pas, unë përfundova aty. Aty për balë, kati parë ka qenë palestra e shtangës edhe kuzhina. Edhe karasis që t'japë dhe intervjistë e tjetër për mene emrin e vjollësës kuzhinjere, se cida ishte një grue për kushtume dhe trajtimi ishte 250 lek, po aty nuk ishte në këned, po ishim dalimi me gjithë klubet e tjera, në matën plomë dorës. Nuk mungon të asgjë, mas ndërtesës, aty ishte hoteli, kishtë se cili dhomën e vetë, mas dhomës fillon të fusha futbolit, sigurisht që ato dushet, fillimi ishin për të arkesi, filloj duke degradu, imagino, në një dhomë të madhe dushi, tapur, peshiri vje si për tubit, që kishte ato vrimat, kutim të ujë, dhe aty lajsh gjim fagu, dash fagu, gjithë asat e basketbol, futbol, volleyball, edhe kur bëhesh koka me shkum, u lajsh, ku o peshire, këshin marrë peshire, kështë e hikë.
e bëra edhe për humor këtë, po. Ishte, akoma nuk ka një klub që të kesh mensën, krevatin dhe fushën. Në të njëjtin vend. Vetëm aty mund të bëhesh letar. Vetëm këto kushte kur i ke të gjitha. Pra unë shkoja në biçikletë mes në klub, edhe shkoja në darkë në shtëpi. Ja, profesionizëm, që sot ka para shumë herë më tepër, po nuk arrin ta bëni gjë të tillë. Po sot... imagjino gjithë karriera 10 vjet ke Partizani këtë punë. Të dielën ndeshje, të hënë pushim si berberat, martën grumbullim edhe sikos sot han ushqesh në shtëpi, stërvitjen shkon e bën 2 orë me makinë në një. Jo, po s'kan shans, nuk kan shans 2 herë në ditë se nuk i del koha, vetëm me shku edhe martë un 4 orë, nuk e realizojnë dot. Ka ndryshuar trafiku ndërkohë. Ka ndryshuar gjithçka. Ka ndryshuar. Edhe jo më kot kanë qenë rezultate të mira atëherë. Dhe më bën pak habi që keni përzgjedhur si një vend për të kujtuar Broadway. Po Broadway dikush është? Broadway nuk është ai që të gjithë imagjinojmë? Huazuar nga Broadway i famshëm, është rruga e Dibrës që fillon te Xhiro nga Pallati i Kulturës sot ose rrethi Peshoria, kush i mamën reklamat e kinemas. Ish komiteti ekzekutiv, e mam, aty fillon te Xhiro, që vazhdon edhe ke rruga Durrësit, edhe bëhet sharku i madh dhe ishte gjithë elita e Tiranës aty. Ndali fillon te Xhiro në Broadway. Aty thot një personazh, përfitoj prapë ta them, bëjmë pak humor. Tim Gjedaka i famshëm, i thot njërës, gjose kam për një si minutë, i thot i kërë që unë shqipun në tata, unë këtë punë kom i gjosë. Dhe ju e quanit Broadway atë është të titja. Broadway, ashtu që buhe. Tani... Se nuk e ke në dygjune njërë tjetë, nuk ka rastis? Jo, është ere parë. Broadway është aja, po është fix dhe gjo, është prish, nuk kamë. është prish infrastruktura, nuk... Kanë ndryshuar në fakt koha, atëhere ekziston ta ende shëtitja. Kur Tirana ishte 250.000 banorë dhe logaritë që rinia, që paga shumë mund mos kishe mua betë, po fytyre pame me siguri. Tani, profesor, një jemi vetëm nga celulari, ka ndryshuar, s'ka më shëtitja. Profesor, jeni një thesar më vedes, ta sa më shumë diskutosh me ju, sa më shumë të flasër, aq më shumë gjëra zbulon. Megjithatë, ne ende nuk kemi mbaruar me intervistën tonë, kështu që do ta ndërpresim këtu për të kaluar në një kënd tjetër vetëm pas pak, në katër objekte që ju me siguri ruani me fanatizëm edhe për të folur për tjera detaje shumë interesante. Daj, takohemi pas pak në këndin muze me kampionin Suleiman Starov. Mirë se vi ktheheni në katër stinet. Në këtë hapësirë publicitare, kisha kënaqësinë të flisni me një kampion të sportit ton, Suleiman Starova. Madje, një kënaqësi e dyfishtë për mua, sepse unë njoh edhe vajzën tuaj, Alinën, të cilën e përshëndes, dhe e cila ju ka bërë edhe gjysh. Do kemi kampion të ardhshëm në familjen Starova, apo? Shpresojmë. Shpresojmë, më? Përpiqem t'ja fusin gjakë që të shi, po. Duke se ka prirë nga muzika. Më shumë nga muzika. Do të kemi muzikant. Ju vjen pa keqë, apo... Ja, jo, të vazhdojmë për pjekët, do vazhdojmë. Do vazhdojmë, do insistoni. E mërëni me vetë ndoj njerë këshu në ndeshje, kur shkoni dhe vetë ju që shini ndeshje, apo ndishtë një si profesionist? Shiko, vajzën e vogële ka marrë kur kam darë kampion me Tiranën, sa djo. Ishta dha Lina, me gjithë ti me shoqe. Këtë rallë, Nipi Danieli ishte prezent kur fitum kampionatin me Durrësin. Kështu që ka qenë një event historik. Po, po, ka historike. Kështu që ka një satisfaksion, kam përshtyve në tjetër. Ka fotografi me kupën, me skuadrë, me gjitha. I ka me të dokumentuara. Të dokumentuara. Ndodhemi këtu në atë që ne quajmë këndin muze. Aty ku disa objekte që ju keni përzgjedhur të na sjellni këtu në studion ton, kanë të bëjnë me kujtesën, me karrierën tuaj, me jetën tuaj. Ky është objekti i parë, një këpuc futbollisti, më duket e argjënt. Është vërtet, kjo është një peshqesh gjatë karrierës kur kam qenë dhe drejtues që shkëmbenim dhurata dhe zgjolla pikrisht se kjo ishte arma jo. Arma e zanatit e profesorin tonë ishte këpuca e futbollit. Që dikur kishim problem, ti kishim të mira. Unë në fundin e karrierës, 4-5 vitet e fundit, arrita që të vesh Adidasin e famshëm. Brezion, sepse sa jo eshin vetë. Edhe është simboli i sporti që dashurojmë më shumë nga gjithë. Sa shumë kushte mungonin atëherë, sa sot fatmirësisht brezi i ka dhe në qoftë se do të kishit patur ato kushte, sa mundësi më shumë do kishit patur? Apo keni dhënë maksimumin edhe për ai sa kishit? I tha të gjitha, me dhe ta konfirmoja, dhe kemi pas pak zili me thonë drejten se nuk kishim Puma apo Adidas, edhe pse visheshim
me fabrikën e Korçës që ishte tekstili. Këpucët kanë qenë pak problem, po kemi pas një mjeshtër që furnizon të gjithë ekipet e Tiranës edhe më gjerë. Meti famshëm, që i thëshin Madison ja kalove Adidasit Gjermon. Ishte atë pjesën e shollës dhe vishte me plasmas nga ato legjendat e plastike, pastaj filloi mjetet mesimore me bufemrat dhe takat. Profesor, për kaleset në vetë. Kur ne këngëtarë dalim në skenë, pavarësisht se përcjellim, të themi kështu, siguri, vetbesim, në fakt ka një emocion të jashtëzakonshëm. Si është për një futbollist, për një kampion, për një djalë të ri që e do atë sport dhe mbart në atë këmishë dhe në atë bluzë një përgjegjësi shumë të madhe. Përfaqëson tifozlikun, dashurinë, pasionin e shumë njerëzve, një kombi. Cili është emocioni një futbollisti kur del në fushë? Është emocioni i madh, kuptohet, edhe çdo futbollist e ka provu këtë gjë, po që në atë kohë mbaj mend që çdo lojtar i ri kemi trashëguar pastaj më pas edhe në postën e trajnerit që lojtari i ri do përkraje për t'ia zvogëluar pra këtë adrenalin, këtë prekupacion të madh që ka që mund ndikojë në performancë, duke thënë që ndeshja nuk humbet prej teje, luaj si dush, me format që keni dhe ju, apo jo që ju thonë në ato fillimet tue, se si ti largoni, ti shmangni emocionet që mund të rezultojnë negative. A i tifoz ligu që të gjoni nga të gjithë stadiume? A i kur e kalu këtë pjesën e parë të emocioneve, pas a i është motivim pozitiv. Luhet më mirë me tifoz ligu qofte dhe kundra, se sa me stadiumin bësh. Në të vërtet, imaginoj në këto kora të vështira ku faktikisht futbolistët në nivel edhe ndërkombëtar kanë dalë me stadiume bosh për shkak të pandemisë. Gjithmonë e kam menduar kush e di se çfarë ftohtësie në shpirt kanë ndier kur nuk kanë dëgjuar brohoritjet nga fansat e futbollit. Shpresojmë që të kalojë shpejt, sepse sinjalet i morëm tash edhe nga europiani ku shëmbulli i Danimarkës dhe i Ungarisë me stadiumin plot na riktheu prapë në atë. Na ringjalli pak atë pasion. Pasion, atë kënaqësinë e madhe që ti e ke pa publikun, si puna aktorit, pa publikun nuk ka futboll, s'ka art. Kjo dhuratë nga kush vinte? Me thënë drejtën, kjo duhet të jetë e Federatës Angleze, që unë e zgjodha si një kujtim i bukur. Si një kujtim i bukur edhe një gjë domethënëse që kjo është arma me cilën Kputca zgjohet me dashur futbollistët. Profesor, tani kalojmë në një tjetër objekt. Shoh këtu një medalje. Kjo është medalja kur skuadra kombëtare e 21 vjeçarëve fitoi në 79-ën Kupën Ballkanike. E ruaj me kënaqësi dhe diçka veçantë sepse gjëja që më e shtrenjtë për futbollistin është kur vesh fanellën e ekipit kombëtar. Kam pas fatin, domethënë, dhe jam krenar që kam qenë me brez lojtarësh që fituam kupën nga më të mëdhenjtë e futbollit shqiptar, nga Shyqëri Ballxhini, Petrit Dibra, Jani Kaçi, Pelat Musta, Esposjata, në gjithë tjerët që kanë qenë po aq të mëdhenj. Keni mbetur nostalgji e madhe. Keni mbetur miq, keni mbetur ende të afërt me njëri tjetrin. Ai ka qenë motiv më i madh për të bashkuar ekipin kombëtar, na bashkonte sepse në ato fillimet e para krijon pak një ndarje antagonizmi, pra Tirana, Partizani, Dinamo e këto, por qendra ku bashkoheshim ishte ekipi kombëtar. Ben Minga, Shkrete, Agustin Kola, kemi mundur finale në Rumaninë. A ka qenë ajo finale një nga ndeshjet më të bukura për ju? Një nga më emocionuese? Po, pikrisht, kur rrëzuam me fitimin e kupës, po kemi bërë ndeshje shumë të bukura. Fituam në Jugosllavi, imagjino, me Jugosllavinë e famshme. Që ka qenë fort. Apo në Greqi, një zemë, ka qenë një brez, domethënë, nga më të mirat e atyre viteve që kanë luajt, sepse ishte mosha 21 vjeçare dhe ishin dy mbi mosh. Edhe mbi mosh zakonisht lëvizin lojtarët, aktiviteti ishte rreth një vit e gjys, ishte i shtrinj kohë. Edhe unë dhe Andrea Marko i kemi bërë të gjitha ndeshjet praktikisht. Një herë vinte Jani Kaçi, një herë Pelat Musta, një herë vinte Shyqëri Ballxhini, një herë Tit Dibra, e kështu me radhë gjithë lojtarët. Emra që na kanë bërë krenar të gjithë ne, brezat e të kohës, është sikur të identifikoheshim edhe ne si publik në atë lojën tuaj, në sukseset e të gjithë futbollistëve më të shquar. Kalojmë tani në një tjetër objekt, shoh një tjetër medalje këtu, profesor. Çfarë është kjo dekoratë? Çfarë është? Shi kjo, me thënë drejtën, me gjuhën popullore të thënë teneqe, por është
shumë herë më tepër dhe është një satisfakcion që mora nga Presidenti Republikës, që më dha titullin dhe mjeshtri i madh dhe e ruaj me kënaqësi tashti. Dhe vetëm është një shpërblim, nuk ka rëndësi ana materiale, se sa gjithaj mund dhe kur e prek vetë, e kupton se sa vlerë, se sa moralisht ngrihesh dhe quhesh i vlerësuar kur të vlerësojnë qoftë me një medalje të tillë apo qoftë edhe me një kartë në kornizë apo jo. A mbetet publiku, të themi kështu, ai shpërblyesi më i madh i mundit i sakrificës? Patyshim, patyshim. Ne për shembull atje ke ku kalu më para, u bëm gjithë mjes transporti. Na i shpërblyen atë dur nga bëm mjes transporti në moshë të re, që 20 vjeçar. Gjë e madhe se këto mbeten kujtesë. Edhe kjo është domethënë një shpërblim i gjithë punës. Le të themi avash tash po dalim në pension dhe çivoleva. Çivoleva dhe është më së merituar me të vërtetë. Faleminderit. I bashkangjitemi edhe ne shpërblimit me këtë dekoratë sepse është më së merituar. Një tjetër medalje shohim këtu. Kam shumë si këto medalje sepse janë pak a shumë njësoj. Shkruajmë poshtë kampion. Kjo është medalje e parë kur kam fituar në 79-ën kampionatin e parë me Partizan. Nuk i kam marrë të tjera, se kam dhe me Tiranë, pak a shumë janë njësoj si kjo. Dhe themi që kjo i përfshin të tëra. Është medalje e kampionit që gjithë puna mundi derisa kur konkretizohen me fitimin e kupës e kampionit dhe kur shpallesh kampion, ajo është arritja më e madhe e karrierës pasaj. Sot publiku ka mundësi të përgëzoj sukseset e një kampioni në përmjet rrjeteve sociale. Atëherë kam përshtypjen që ishte më e afërt, më e prekshme dhe përqyeshmëria ose atë që quajnë në anglisht feedback, pra se si mënyra se si përcillej emocionet e publiku. Vazhdon ai sportdashësi ose ai fansi ose ai tifozi i futbollit që përgëzoi edhe sot të kujtoj atë ndeshje, jeni të rrethuar ende nga dashuria e njerëzve. Po sigurisht një pjesë e tifozërisë, se të gjithë kanë ultrasit e vet, vazhdon të jetë si dikur, por ka një dallim të madh midis asaj sot që ka hyrë të rrjetet sociale. Në atë kohë dallimi ishte që s'kishte nevojë për këto, se mjafton të dinë rrugët të njëjtë i gjithë qytetit. Sot është vështirë të njohë qyteti lojtarët e vet. Nuk flas për pjesën e vogël tifozërisë ultrasit, po në përgjithësi, në kohën tonë mjafton të ish lojtari Dinamos, Partizanit apo Tiranës, ishte i njohur kudo. Dhe jep tek satisfaksion kjo popularitet. Kishte anën e vet dhe ky moment përfitoi nga rasti të them që nuk i shohin sot si thaj babaj tënë që kanë qënë më me gjak për para, sepse duke qenë në këto rrethana, kur kishe rezultat negativ, nuk dili do të nga shpia përsa. Sepse zulmoni, në? Ska pas vetëm fitore, ka pas edhe dështime, kështu që... Profesore, keni ndjekur këtë verë, kam përshtypjen edhe kampionatin e Europian. Pa dushim, slim, për kë keni bërë tifozlik ju vetë? Nuk jam aji që kam qenë më për para, jam dhe theri më anoj nga... Por që të mund tifos me Italinë. Me Italinë, a? Tifosiku njerë, po është tifos, nuk dërshon më ndotë. E në fakt, ne e nisëm mbrëmjën pikërisht me ju me një këngë italiane. Por, në përmëndët gjatë intervistës kur ishëm ullur pranë edhe Florit, që faktikisht pasioni për muzikën ju ka quar edhe në dëgjime të një të lojrave të ndryshme të muzikë, dhe zhanërave të ndryshme. Si që është edhe kjo kënga që unë me shumë kënaqësi do e këndoj për ju. E përzgjedhura si këngët më të bukura të Bob Dylan. Është një nga, mendoj, një nga këngëtarët, kantautorët më të dashur për ju? Me Bob Dylan kam histori të bukur, sepse më kishte filluar me atë këngën e famshme bashkëpunim me John Baez dhe më pas me Knockin' on Heaven's Door. Dhe në këtë periudhë, në një takim që kishim ku Ballkanike me Janinën, atëherë banketet bëheshin gjithë lojtarët bashkë, më rastisi një Argentinas që lundë për Janinën, i cili gjatë bisedës që kishim, ishe edhe i tifoz me Dylanin, dhe më tha do t'jap dy albumet e fundit Bob Dylanit. I thash, po kujdes në Tiran ka problem, po s'ki me rakta s'dojmë qefe dhe praktikisht, albumet i kishte në dorë, kishte një këshu pullover, edhe me lezet i futa ke qarapet e ty. Ato ishin Street Legal dhe Shot of Love, perlat e Bob Dylanit. Dhe midis tyre ishte edhe kjo këngë. Blowing in the Wind. Blowing in the Wind.
Atëre, unë juftoj që të akomodojni afër Florit, i cili po na pret në pjesën tjetër të studios, ndërkohë që unë do këndoj për ju Bob Dylan. Must a man walk down before you call him a man? How many seas must a white dove sail before she sleeps in the sand? Yes, how many times must a cannonball fly before? Blowing in the wind, the answer is blowing in the wind. Yes, how many years must a mountain exist before it is washed to the sea? Faleminderit, faleminderit. Është këngë e vështirë kjo, nuk është këngë kështu. Do të çikë shpirt brenda. Falenderoj. Po si përfundoi ajo historia pastaj me kasetat e Bob Dylan? Në grumullim, siç thashë, gjithë jeta ishte grumullim. Veje atje dhe pa pritmas del ajo ironia Bob Dylanit për materializmin. Edhe në qoshin të shokët e mi. Socialism, idiotizëm, idiotizëm, materializëm. Ço thotë? Ne s'dëgjoni. Megjithëse profesor, duket sigurisht keni bërë një jetë shumë sportive dhe shkuar mirë gjatë gjithë jetës. Me siguri gjatë kohës që keni qenë te klubi i Partizanit, keni marrë kalori të dhura, gjërat më të mira që kanë qenë në ato kohë, ju i keni provuar me siguri. Edhe gjeta momentin që të falenderoj edhe Vjosën. Po profesor, e pamshme. E prekëm pak më parë. Çfarë gatuash atëherë? Çfarë? Po jo, të gjitha ishte fantastike. Supa, llojet e pastave, gjithë llojet e mishrave. Profesor, kishte një lloj diete që ndiqnin që atëherë futbollistët apo? Nuk një, mjafton që të mushë barkun dhe nuk. Nuk kishte një dietë specifike, se më ka bërë. Po von ka ndryshuar shumë ajo që 70% e ushqimit nga ku del dhe dieta sportive është karbohidrat. Jeta e sportistëve do ta shërojë kjo në vlojë ndarje, 70% karbohidrat, 30% proteina dhe dhjamrat, nga ku del edhe mjesi drega darka. Edhe shumë e rëndësishme, edhe për durimin e lëngjeve këto. Po. Koha bërit vetëm, prandaj edhe futbolli është edhe më mirë sot. Në një nga këto, të themi shumë live streaming, nga këto që bëjnë kolegamento, që bënte ky Totin gjatë karantinës me kolegët e tjerë, me Vjerin, me Del Pieron,
shprehen njëri tjetrit kënaqësinë e të qenur tashmë pushim, të themi kështu, jo më në fush, sepse më në fund mund të shijonin pjatancat me bollikun që ata dëshironin dhe jo më me ato kujdesin maniakale për të dalë pasaj në fush. Kur e lën futbollin këtë për këtë gëzojnë, e kupton që do han, do pint më në fund çfarë do. Është një kënaqësi ushqimi, është një kënaqësi e jetës. Në fakt si ushqeni ju profesor, mbasi keni lënë tashmë sportin? Po vazhdojnë tradita e jetës sportive. Është bërë refleks. Një mjes që i kujdeshëm pak. Edhe paka shumë si gjithë tjerë, kupto nga një radhë pasta, po edhe me mas. Me mas. Sepse kuqina italiane mas 90-91-shit e përqafun që të gjithë, dhe ajo linguini me frutit i marrë është nga preferumet. Me gjithë dhe sot në keni servirur një tavkosin në qofë se të ka bojë, është kërë një tavkosin? Po, është një nga preferencët e mija, tavkosit, me mishë shingji. Kush ua përgatit këtë pjatancë, zakonisht? Po, dikur bëhesh në shpi, dikur ku bëhesh në shpi, po, të ashtë i konkretisht në për restorante. Në për restorante, konsumoni. Po, ju vetë, jeni, të themi kështu, guzhënjerë, uleni ndë njëherë në guzhinë për të gatuar diçka për familjen, apo për shëshërinë? Vezën, o syrëzosh, omletin e qaj, e bëj shumë të njërë. Dy gjëra bëmë, po kur i bëna ma i qaj. Pa, të i bëj, po. Ndërko këtu shojmë një tjetër pjatancë. Edhe këtu ka përbërje proteine, sepse me sa sho është një pjatë e dytë, një pjatë edhe me perimet afer. Edhe në fakt shojmë mishin e pullës në këtë rast, që nga sportistët është përdorë shumë, është një si mishin e përdorë mishi bardë për shk. Mirë është që mishi i kuq përdoret vetëm një herë në javë, edhe mundësisht bërzoll viçi një herë në javë, jo më tepër. Pjesa tjetër pastaj do të jetë tjetër mishi bardh, bash. Për jetë gjatësinë. Kërkon pak sakrificë në fakt jeta e sportistit. Duhet ta dish se kush bën mirë, po i ke mundësi duhet bësh kështu, sepse i ke mundësi edhe kur nuk e bën pas asaj gjëna. Ndërkohë alkooli nuk lejohet fare. Është treshëm. Alkooli jo, që un bikere di vino. Kur je mësuesi italian që i vogël nuk bën keq. Nuk është e vërtetuar që vera as bën keq as mirë. Ju preferoni të bardhën, profesor, apo të kuqen? Po, unë bardhën nga herë me peshk, po kryesisht jam ke kuqen. Po, ndërkohë, kafe, profesor, është një... Kafeja ka qenë, shoqëroja gjyshën, kur isha i vogël me atë kafen turke, edhe më vinte në punë, bluja kafen, pasaj me kënaqësi e derdhja ke kavanozi. Jo, faleminderit, mëse le pa marrë këtë mbajtje. Okej, në rregull. Se unë jam. Por mas 90-s, 91-shit kontakti me Italinë, ajo kafe Stretto që unë s'përdor sheqer fare sepse po të mellesh pak. Bëhet. E ke prish. Bëhet si shërbet. Që shejoj këtë Stretto më shumë. Me kë ju shëron më shumë kafja? Edhe që jemi edhe pak duan xhime. Edhe një cigare, duhet një cigare. Po flas me cilin person të zemrës ju shëron më së shumti kafja e mëngjesit për shemb? Pra, jo nuk është se kam preferencë, nga jem e njerëzit e shpisë, nga jem e shokët. Jeta jonë... Rëndësika t'jeshtë në shoqëri të mirë. Jeta jonë është shumë të më dhënë, që sportit bënë që më tepër t'jeshtë larkë shpisë, sa për shpisë. Ka këne sigur jenë shpisë, por edhe me miqë e me shokët. Tani, profesor, për para se ta mbyllim, do më shuash një kuriozitet. Kusht ta ka vënë në ofikën Bobi? Shiko, unë Bobi i thëjshë a shokëve të një, o Bobi shkemi, Bobi shkemi, unë i thëjshë a Bobi, ato më ngeri Bobi. Kjo është e vërdeta. Ta shim, i thonë ati presidentin tim, Edmond Asambellion, që përvitore ta përshëndese, ka përshokë, i thonë, a i grande, unë e di Bobi, më ka doli grande. Po i thotë a i variant i parë, pra ta shim, i thotë grande, ato thojnë prapë grande. Ta ka mbo grande, të një. Grandësi me të vërtet i madhë dhe faktikisht ishte kënaqësi që patëm në studion tonë një këtë intervistë të bukur, një të madhë të sportit shqiptar, një emër i cili kujtohet me shumë dashuri nga të gjithë dhe ndjekim karrierën tuaj edhe e kemi ndjekur edhe si trajner dhe tani në siguri dhe në detyrat e tjera. Kënaqësi e madhe për ne që bëm këtu udhëtim të bukur në këto katër stinë të jetës dhe të karrierës tuaj. Shumë kënaqësi e gjitha imja. Ju falenderoj, më dhatë mundësi me folë edhe për familjen, për jetën time dhe ju falenderoj. Shumë respekt për punën dhe nderim që keni bërë gjatë gjithë këtyre viteve dhe që vazhdoni bëni për sportin shqiptar. Falenderoj, profesor. Falenderoj. Dhe bëj një gëzuar atëherë. Gëzuar me kafes bëhet, kështu që për të mirën e gjithë. Ne do të takohemi sërish këtu, me katër stinat, në të njëjtën ditë, në të njëjtën orë, gjithmonë në ekranin e Radio Televizionit Shqiptar. Mirë pafshim.